queen, y'all. Shohën më gjigant që ka njohur historia, mirë prisni në skenë të zonjën e shtëpisë, Luana Vjolca. Mi mbrëma gjithve, mi se erdhët në shikon kush Luan, se kush u lëret këtej. Kush po lëret? Nuk e shoh, është një zë, po nuk e shoh. E? Mirë, mjafton. Mjafton. Lori, ti po e bën këtë. Skuadra ime. Ti po i nxit. Ta sikur trëmbën. Ço po bëni më lart nam? Një sekond. Jam me njëta, unë kam ndryshuar thjesht flok, nuk ka ardhur asnjë ruse në sken. Jam Luana e njëjtë që më keni parë për 4 muaj rradhasi. Okej. Me qenë se pata ndërhyrje, do i bëj shumë shkurt. Gjithmonë e nisë programin pa skenar, se unë dhe skenarisja ime jemi në një mëndje, duhet nisur këtë programin një falenderim për gjithë publikun që vazhdon Eduard Tërket Fort këtë program, e ta shumë vëndë këtë program me të mira dhe ndë njerë me të këshia dhe veta, që ne jemi gjithmonë me përullje për para jush, por gjatë këtyre javëve të fundit, se edhe 3 episode na kanë betur, përfshirë edhe këtë të shikoj kush luan, po mbaron dhe kjo sezoni 4, tek ato mbledhjet e gjata bashkë me stafin, kemi të vendosura në përmore ca lista personazhesh që kanë kërkuar vazhdimisht të jenë pjesë e programit që kokë është luan. Kështu që unë mendova që në këtë hapje, përveç falenderimit të publikut, që është nga zemra dhe i sinqert, një falenderim i madh për gjithë tëftuarit, për gjithë personazhet publik, që përveç se i kanë dhënë shumë energji, alegri dhe gjithë shka kësaj skene, kanë kërkuar vazhdimisht të jenë në këtë sezon të 4, dhe unë mendoj që për një program me tëftuar VIP, kjo është arritje, që të kesh personazhe që duan të vinë rregullisht, dhe i kërkoj falje publikisht atyre që nuk kam arritur ti marrë ende, se lista është shumë e gjatë, kaq puntata kishim në dispozicion në këtë sezon të 4, ju premtoj që nëse do ketë një sezon të 5, kjo nuk është një deklarat, do jeni pjesë e kësaj skene, që do jetë atë më gjigande. Okej, ndërkohë që nuk e jam shkën të balluket, jam skeptike, ndërkohë që duat këtej sytë, se i kanë pozicionuar të ftuarit, dhe ndër të tjera kam ca të ftuar nga ata që nuk shihen shpesh në skenat të tilla, dhe jam shumë e lumtur. Dua me njerë të prezentoj, nuk e prezentoj dot, unë, se kjo është dëtyrë e kapitenve, që pikë së pari, unë prezentoj dy kapitenet e mi fantastik dhe energjik, të cilët nuk e di pse merdhen pak me vonesë sonte. Flor Binaj dhe... Mbrëma. Ku është kapiteni? Ka një problem. Që problem ka? Ka një problem, Rezi nuk përgjigjet. Së përgjën telefon? Po, Buqa ka fik telefonin. Buqa apo? Buqa, më falë. Okej, dako. Buqa ka fik telefonin. Kushtë tja, ka gjithë në i burra, ja. Jërë gjenim del i pa arritëshëm. Gjota, kur Gjota? Jam e arritëshëm! Gjota, që apo në të më burë? Po të regon që je i gjatë, që apo bënë atë? Jo, ta shti, më shkoj menja me hypë tu, se unë kam gjitha javët që këtu jam. Si mu ja, ty ti? Po, së të kam pas njerë. Unë jam aji që... Unë kam qenë. Ej, ti u lëret për mua, po? Po, hajte mu të të përshafoj, po që bënë atë? Unë doja me vete, ku shka harru për qalë. Ej, tu ke qenë gjdo javë? Po! Gjatë gjithë sezonit? Gjatë gjithë sezonit. Që nga momenti që erdhas, duhe me ikë pasaj. Së kam parë kur më burë. Asë nuk e vinë dyshim. Gjote, unë thojë me vete. Gjote, unë thojë me vete, kush ka harru këtë shalin? Një shal gri. Shal që shkëllqen. Shal i lemur. E, okej, bukur fare, sa qef? Sonë të pas kam një dyshe fantastike këtu. E ti si duke një atje në ekran?
Njësoj, vetëm njëri më gjatë dhe më i shkurtër. Shumë nga larg. Flori na ka prish modelin se ka zgjat. Se po zgjat flokët. Sa vajza babi do i rrisësh flokët po i thash. Do i kapësh bisht si ka qef mami im? Bishtare deri këtu. Okej, do prezantojmë të ftuarit. Shpejt e shpejt tek vendi jot, Flori, misja ti i parë. Atëre. Lojtari i parë i skuadrës kuqe sot është një personazh shumë i rëndësishëm i sportit shqiptar, Armand Duka, president i Federatës Shqiptare të Futbollit. Më pas kemi një gazetare shumë të njohur që punon si gazetare për shumë vitesh, ajo është Rudina Xhunga. Një reper, një djalë fatal komplet, ai është Gent Fatali. Dhe e nisa me sport, e mbylli me sport, një prezantues e sportit, Engji Biba. A, sa bukur! Mirë se erdhët, jam shumë e nderuar t'ju kem prezente sonte në Shikokush Luan. Do luajmë, e kam me ju të dy, se më duket sikur s'jeni shumë karaktere që luani. Jo, Duka, do më premtosh? Rudina ka premtuar që do të fitoj dhe nuk e pranon humbje. Jo, vetëm do luajmë, po do fitojmë. E do fitoni, ja? Shumë pëshmish keni Genti. Dakor, dakor. Ti këtejmë sy këti nga ana jone. Cila anë është kjo, Gjoda? Kjo, me të vjetrën është e djafta. Kje përë për rolin e di, e di që ishte pjesë e skenarit. Unë bëllë me sport, vazhdo me sport, Agim Ademi, kryetar i Federatës Futbollit Kosovës. Vazhdo, Anita Mirçaj, speaker e lajmesh. Okej. Kam i surprizë. Më po, në më po, dakor, në. Gent Saliu, kant autor, nga që jam vetë shumë keqë për muzike dhe prandaj. Regull jam. Êshtë knajsi. Dhe Aida Doci, këngëtare. Mirë se erdhët. Tani, unë doja bëj kështu. Unë doja bëj kështu, një gëzuar kështu, se e kam zakon. Nuk ka rova zonë, të gëzuar mirë se erdhe. Gëzuar. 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 Këtë ke pak shodin ti? Iku. Iku? Se? Gëzuar gjithë. Unë ta bashkonte. Bëtim një këllon, jo të përte. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, mirë se erdhët. Okej, do e nisim si gjithmonë duke festuar me një dollim me pijen tonë energjike B52 Premium, i cili vjen me një cilësi ekskluzive, duke u cilësuar si edhe më potenti, mos harroni se produkti ofrohet vetëm nga Aras Hotel Group dhe Akras Flavor Austri. Gëzuar të gjithë shqiptarëve që po na ndjekin. Morëm dozën e duhur të energjive. Në nuk e kuptoj pëse vesh të fusan ka ishte gjatë një spektakl të tjilë që është për të luajtur, se s'po heci dot. Jenë kota e qësh. Okej. Jemi në kota të apresim. Ja, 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 prit. Unë sot kam dy gjëra më shumë se ty. Që kema? Ti dy gjëra më shumë? Se dojnë që ty e kam me atë. Po du të ati me qëfar surprize ka ardhë. Sepse Agimi është gjithashtu babaj kapital ti. Interesante, po që se dinim. Dhe Anita është bashkëshortja e Ramushit. E Ramush, Aratina, e për të e dim, okej. Dëgjom, për Anita nuk është surpriz kjo, se këte për Anita në dim. Për mund të thras Agim në emër, se është shumë emision sportiv. Pa problem, gjithsesi. Për Agimin ishte një surpriz, sepse nuk jo shumë njerëz e dinin këta. Si është kapitali? Mirë. Mirë, këtë ka thënë fjalë të mira për këtë programin, se ka qenë. Po, sigurisht. Dhe ndaj erdhe. Sigurisht, pra ndaj erdhe. Kemi pas intervjis shumë bukur, bile ka qenë me mu. Do kemi dhe me Agimin, dhe me Dukën. Dhe më dalimi 5-5 e kalqeto. Prit anë i sytë. Jo. Tani, loja e parë, do tonë ju si është. Futbol. Si është. Si është. Futbol. Jo, do ndeshen ju të dy. Me të dy. Më keni kërkuar gjithmonë të keni, po jo judo style, një këshu, një ndeshje, ala Shikokush Luan, më keni kërkuar gjithmonë lojra për kapitena, apo jo? Po. Gjithë sezonën më tha, Luana e pa përfshirë, e pa përfshirëja. Do grisë për pantalonën? Jo. Më silni pak ty, balerinat e mija të bukra. Erisa dhe Aurora, po pëse më kanoni andej, më kanoni këtej, të shojnë pak. Se janë dhe të bukrat të dheut. Në gjithë skuadra e kuqe, Lali. Në gjithë skuadra. E janë dhe kapitenët. Dhe policët. Për para jo. Policët në sërë brëma. Tani. E zeza. Fix, aty. Mirë i këtë rënë. Do blokojmë duart me pranga. Do bidhemi. Nga mbrapa.
Do mbyllim syt. Po. Me. Do ulesh në gjuj. A i kini qelë sot pak. Ej, në munges të rezit, mos e se mëncom. Po, gjithë qia pra, do i vejmë franga, do mbyllim syt. Do shtri e shka i kërvati dhe vje buqe. Êshtë protokolli, është protokolli, është protokolli. Qfarë me ndoni ju që do i bëjmë këtë rëzit që unave? Asë nuk e kam ide në më të vogë, Lali. Se keni ide, në? Ja, me theu shumë kjo. Por, në cilin... Ska që që të kuptosh presionin e lojës? A, bravo, të vetë, ma të aty. Atëherë, sfida juaj është e tjelë, do një pikë. Keni 20 pikë në lojë në këto moment, vetëm se duhet të më thoni me detaje veshjet e të ftuarve të skuadrës suaj. Po durë pëse duhet me në i lidhë për këto... Sepse do hapë një sytë dhe të shifnit, dhe doja të isha e sigur që nuk do i shifnit. E këtoj, e këtoj. Tani, kush është gati t'ja njësi i pari? Nuk e keni shumë vështirë se gjysmat janë pangjyra, janë me të zezat. Për fatin tim, me të shmbaj mand, me të shmkujtohet, në skuadrën time, shqyri ishin pjesa më e madhe me të zezat gjithë dhe... Ani ishe shumë e thjeshtë, kanë menu kastile për këtë lojën, për mu. Shumë bukur. Vetëm, prit... Më thuaj, Agim Ademi, qëfar ka veshur sonte? Me dzeza, me dzeza ishte, me dzeza. Si për shumbull me dzeza? Po me gjaket, me gjaket, me pantalona. Qëfar lojë prerje, Gjoke? Jo, jo, një sekundë, një sekundë. Lori, më të po, negativ. Sa të kopsa, sa të kopsa. Po, ta shri, me të zeza nuk është veshje, me të zeza mund tjetë dhe pusani im që ka veshur sonte. Me të zeza, me të zeza, me të zeza veshur. Ti e kema të të bardat. Një sekundë. Ku i shëftit bërda? Digjo, Gjoda. Në të fotografuje, në mërë të harrojnë. Gjoda, më thuaj, Agimi, ka veshur kostum, posh gjaketës qa ka veshur? Një këmish të zez? A, posh gjaketë, për të ashtia vajtë. Ej! Me zeza ka qenë komplet, një këmish e zez dhe të këtë qenë. Një këmish e zez, dhe kort. Kalim ta, Anita. Fustan i zi ishte dhe me ca... Me ca këshu, si të bardha, si të verda... Me ca detajës të bardha. Një fustan, të bat i zi. Pijo, o Luana... Një fustan, ha? Dakor. Në bas personajit dytë për Gjodën quhet Largë. Quhet Largë, në Largë Pamës. Quhet me dhe shtirë për shkrimi. Jo vetëm Largë, për dhe Largë. Po, Genci, Genca Liu? Me të zeza, për e kishtë e këshu stil. E ke parasysh... Stil, ke parasysh... Ke parasysh këshu. Ja, e gjeta, sila. Ke parasysh një Luana, ke parasysh? Si e shalli. 10 pik du une, ke parasysh? Gjyra është? E zez pra, e zez. E zez. Po a i da doci? Ishte... E zez. Me... Ke parasysh? Me blu. Me blu. Do një lukaritje ta quen. Kalojmë tek Flori. Po. Më falë, pëse s'mi ishë një prangat mu. Rriti, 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 rriti. Një i rëzikë shumë ti. Duka, qëfar ka veshur sonte? Gjaket gri me të qëshiritat leht më duket, më sa mbaj më nun. Kuj ka këto qëshiritat? Jo, si dekor, gjaketa. Pa, pa, si dekor. Oke. Një gjohë, sa unë e shohë si piktore. Nuk e shohë si gjoda. Avashtë, avashtë. Oke. Dhe, ka veshur këmish poshtë të gjaketës? Rudinën e maj men dhe unë. Priti. Ka një bluz. Një bluz? Jo këmishë. Jo këmishë? Bluza me qëfar në gjyre? Gjyre erët se maj më në mirë në gjyre, por në gjyre në erët kafrët zesë se maj më në diqka e tjo. Dekord, po ta quajmë, kalim të Rudina. Rudina, atere, mask anti-plumb. Gjyre blu kobalt, edhe gjaketa, njësoj si maske, gjyre blu kobalt. Anti-plumb. Fustan, po më falin se unë nuk ditë vishëm si femrat, që po bërë një gabin. Shtu që është fustan. Sepse në banaku nuk të regon nga mese poshtë. Po ti e ke aty, mund të ashojsh. Ishëm nga banaku si të një shikue si tani. Vërdit e një gjithë. Kalim të Gent Fatali. Gent Fatali, bluze, barë dhe mongë shkurtra, pantalonat zeza si qitjanë. Edhe mjetër e zezë. Po Biba, Engji Biba. Fustan të zim duket me... Me? Me gjëra, me të këshu me... Gjingla, mingla. Po më lëmër ti, më leti, ti e ke parësysh, ta gjithi Luana. Ja, ja. Zjeta si gjovet. Në fakt, për ne qunat... Si tip ty, Lilali, ke parësysh si tip ty. Ure sa detaj. Jakob, bravo! O Flori, së të vëndë, blogger. Luana. Po Luana, kushe që Luana? Ke një tigër me të njëna. Shef, shef. Po më shef?
O ku po të shofni Lali, po unë... Po ku e ti që kam një tigër me Demina, ka një shpejt e fiksove? Po të fiksova që është parë, bro. Oh, okej, quajt, po ti se the, ti nuk e the, nuk e djanë ti jam pikët. Po shashto, gjinglat e bardha. Gjinglat e bardha, që është kjo kompliment, është kjo ke kësha gjinglat e bardha? Kjo është kompliment mashkulli. Jepi pik, jepi pik, ati, e ke parasysh, e ke parasysh. A ti që... Shivi që këto goca, se s'pa hapin do. Shivi që këto goca, që në hapin do. Ska gjë. Kur t'i bim pulsantit, pas t'a një imi këshu. Më duk vetja si nga dyrë mura. Ej, më lironi që vrat. Cina nga skuadrat ishte më e sakt? Cina nga kapitenit? Cili nga kapitenit? Cili? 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 Detajist. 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 Për zotin Flori, si që se për fashion blogger. Gjoda, pa. Lemi e kuqa. Unë dhe sharmi im fitoj. 20 pik. Skuadra e kuqa. Më vjen këtë. Nuk po mësoj me baluket. E kemi shumë bukur. Se janë nisëm lojës pa orkestrën dhe pa siglën, por nuk do e marrë për vete këtë përsi për sikur e arroba unë. E vërdet arë që Fifi na uvënua, kështu që Fifi tani është në kohë dhe ne janë nisëm me siglën dhe me orkestrën. Do rrim sërish të orkestra dhe të këfifi, do luajmë një loj, si jeni me muzikën, gjenë si të spët pyrës. Loj tjetë mirë grupi, se unë të grupi. A gjenë, duhet jesh mirë se djallin e ke muzikant. Anita, pa ashtu. Varët, shvarët. Aida, dhe gjenë si djetë, duka si jeti me muzikën, digjon muzikë? Kemi fatalin, më vetë. Kemi fatalin, fatalin. Kemi nga fosat dryshme. Okej, shumë bukur, por do duhet që se cilin nga ju të më shtypi pulsantin dhe të më thot këngën që po këndon, jo, tingujt që po luan orkesa, ju lutem. Pra titullin e muzikës. Titullin e muzikës ose këngëtarin. Titullin e këngës dhe këngëtarin. Sa pikë është për çdo këngë që i gjenë? 5 pikë për çdo këngë. 10 pikë për çdo këngë. Qa janë 5 pikë? Jo, 10 pikë për çdo këngë. 5 pikë për fitume. Më mi mos i gjenë bërë. Jo, dhe kundër da. 10 pikë për çdo këngë. Sjanë nuk janë gjenë. 10 janë okej, për 5 nuk do lodhëm e të shumë. Nuk do lodhën e Anita, jeni mësuar me shumë, ha? Jeni mësuar me shumë. Ja, gjithë pikë në lojë, kujdes nuk janë pak. Po, e dua, eja e Risa. Kësi, tingullin e parë. Edhe njerë se ishin mes duart rokitjeve. Edhe njerë, gjysë të lutëm dhe njerë. Kaq. Qyqa, që ishte kjo më, e improvizoj gjysë për momentin këtë. E, po, këtë edhe Shazami, Iran, Aksana, Bursma, është shumë këtë një orë. Do një t'ju ndimoj pak, është këngë e huaj. Ha? është këngë e huaj. All the people, ha? Timberland. E gjithë e? Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Above us, only sky. Imagine all the people living for today. Bukur fare! Eci me këngën e dytë. Eci, eci. I morën 10 pikë, riti, e të tu pasaj lap Luana. Bravo, bravo. Po e ndigjohet Imagine në ato nota, më bu. E kam gjuaj shpesh. E ka vush Azamin. Po e edhe një, atë që e bërë në fillim? A, gjetë, janë. Bërë ka gjetë. Gjetë, tani që e ti gjetë. Ta shti e gjetë atë unë. Eci me këngë në mërë 2. 10 pikë, ja.
Libertà, quanto hai fatto piangere. Io, buguria, io. Oh, fisnica, non mi fermo, non so stai opera. I'm against. Shqipëria ime. Sine? O Shqipëria ime. E thonë shumë atë jo, shumë. Jo, jo. Ka lidhje me... Ej, o shumë e thjesht, Ani, da, a tha gjithën. Fitnet e tu da, Shqipëria në tjera. Jitë bitë kërën dhe kuqe. Bëj himnin e Milanit pa gjeu. Më vjen ju them që skuadra e Juve ka arritur rezultatin sa pikë. Bajnë 40 edhe 26. 60 pikë. Sa bën? Do përforcojeni, do e bëjmë kështu. Mundsinë për ta thënë këngën e keni ju të parët asnjë zë nga ju. Ama atë shqip. Ama tash për 70 pikë me 0. Po çat e disi. Nëse e thon gabim e keni ju mundsi. Disi është që si ti thosh Usain Boltit kur vrapo, ke 10 metër shifonit, bo sikur Zen Gërçi, ty si fitoi ai tjetër na. Po jo, jo. Po ja ke shumë mundsi. Nuk kemi nevojë, nuk e doni. Vetëm një herë. Nuk e doni. Dakor. Nuk e dum kështu, nuk e dum vare. Ç'është ç'është kjo më bëj çfarë? Pyesi. Ne thjesht nuk e gjejmë edhe kaq. Eci me të tretën. Ja, ja, lule po. Dhe i lejmë ata të fitojnë. Me shef që do kishin unë. Lule po. Jo, jo. Jo. Po me katër nota nuk e gjes. Një po një. Edhe kemi ndonjë ide. Shipo, shipo. Jo. Eu. Lady Gaga. Ra, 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 ra. Jo, wej, kush ta tha për zotri? Po kush më tha? Kush konga? E gjeti. Jetë pikë skuadra. What's up, a romance? Can't wait, ma. No, you can read my poker face. Feel that you love nobody. Can't wait, ma. No, you can read my poker face. She's got you like nobody. Pa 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 poker face. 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 Pa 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 pa. What's up, woman? Quhet! Atë se gjen Lady Gaga me gjen Lady Gaga, atë që gjen unë me vetë një me çfarë do të gjen Lady Gaga. Do të gjen titullin. Do të gjen titullin, po titullin s'ka gjen. Si ka është, po ja pra, ja. A keni justifikim, a? Në YouTube, në kompjuter. Kemi më. Po mos rri tër natën duke një gjumë muzikë nëse le ndonjë. I po ma bëj Flori. Ishi muzikor paskaro. Ata e ka. Ata e ka veshë muzikore. Talentin e ka. Ata e ka. A që shkipo hape të Flori, mos e s'ka iq? Qo se s'besoni, më mbyllni prap duart edhe sytë edhe se më thoni që... Më në veshët. Hesim kësim, muzika nëmër 4. Kjo është shqiptare. Tre nota. Hajde Flori, gjetë, është të lutëm, që shkipo? Ma thoni pak. Me tre nota. Edhe pak. Kuturu? Ama. O shqiptare? Kjo duket si po bën prova. Po na bëj dhe një notë tjetër. Minatori. E pikë e vezë. Kush është? Minatori. Si të janë ata dhënë? Se di. Si jam zonë këto më mina. Ama Minatori, po se di ti la Minatori. Minatori. Mihane. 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 Suzana, unë prandaj s'po thoja se më thatë shkon shqiptare. Ja, kjo është Kjo është shqiptare. Kjo është këngë italiane. Kjo është Adriano Celentano. Suzana. A shqiptare. Falë.
Po mirë, mirë, ai që kishte i pari, gjithë bota e njeh Adrianin apo s'mund të themi që janë të vetë. Ja, gjithë bota e njeh Minatorin, Mihon. Apo mos e dua. E njeh thua ti. Po, quhet. Okej. Quhet, quhet. Kemi edhe një të fundit, kjo është e preferuara ime. Bjeni me hum. Shumë pak, se kjo është më e njohur. Po, s'm duket. Gjeje së shqiptare. Ë? A, kështu si që po bëhet, aso nuk po e gjej, fa. Mimoza Astica. Dhe me thënë... Ja, Mimoza Shkodra, Mimoza. Nuk i ngjan shumë. Vaj, është kjo kënga që kam thënë unë, apo jo? O, Gjusto, jisni. është kjo kënga që kam proposuar unë. Shpiru. Ma më gjithë kënga në bërë, të shë a i gjej. Zina, zina. Ja me të muzikë. A pranvera, pranvera. Sukses. 50 pikë vetëm. Të gjitha pikët skuadra kuqe. Dhe i meritojnë. I meritojnë. I meritojnë. I meritojnë çdo. Çdo. Dakor, më bëni një barazim sa skuadra e kuqe. Dhe ndërkohë më jeni ju them një tjetër lojë duka sa kemi nisur, ë? Kemi një e dëgjuat këtë zhurmë nga regjia? Ky është një tip dënimi që vendos regjia për secilin prej nesh këtu në skenë dhe kthehet është i njëjti. Do duhet që sa herë ta dëgjojmë këtë të bëjmë një kërcim në mes të skenës. Kush deli fundit për të kërcyer dhe i bie objekti 50 pikë. Ka objekti që do të thotë keni nga një objekt në kokë. Në këtë rast keni gotën. Oh, po janë gota të vaja me këto zbohet. Janë ti shoca. Të më vë fundit për të. Dhe që nga me rakirë. Atëherë, kush deli fundit, humbet 50 pikë dhe kush ti bie gota humbet 50 pikë. Kujt i bie? Sa do i bëjmë aty rreth gotën? Po ta sa do na bie, sa do na bie. Okay, bring it on. Oh, it's time. Bring it on. Anita Chua, paroj? E fitum, e fitum, e fitum e pindje këtë. Okej, paroj. Vete unë, a jam përpjesitore. Ku të rakuta? Ku të rakuta? Duka me sukses? A gjim me sukses? Me sukses, bravo, Gjuga. Ja, me shumë sukses. Gen fatali të kanon gota i pari, minus 50 pik për skuatër. Kjo është jeta, thot Gencaliu, kështu dhe dhe unë, ti e ti shumë mirë, që jeta është të tjo. Vetëm ti mos folë, në atë kaptinë sa kjo, se është si me buja, ja Gjoda, ja Gjoda, Gjoda, po majtë Gjoda. Po pra, ka që e kam edhe kaptinë e vogën, edhe gota e vogën neti, se ti ishte kaptinë e mogën, se që është jarë rëhatë. Dhe akor, po pëse po bëjmë debatë, tani? Jo, më se në me zhjidhë në të Florit e Helena atë që fituarë. Se vura, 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 se
Okej. Rudina se ka von fare. Rudina ishte kshu. E për lavazani vogël. Kjo është një zgjidhje. Dhe si ishte Rudina? Ishte mor molli. Jemi se na erdhët. Ishte tjetër. Në zonë të shumitër. Nuk e dhja ku të e dhe. Nuk e dhja ku të apetosje. E dhe bajta të dhe. Kjo noja do jetë gjatë gjithë emisionit sot. Jo me kota, mund tjetë me objektet të ndryshme. Po, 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 Pritë një sekundë, t'ju a them pak pikë që a jeni në këtë fund pjesët parë. E dim sa jemi, ajë sa në dhe ajë sa në i more, 60 pikë jemi në, me zero. Bravo, bravo. Ku i mori? Ku i morën këta pikët? U të ati? Pa kërcyëm. Aty është e humbet, ku janë gjetur një këngë. Keni gjetur një këngë. Asë një, s'kemi gjetur. Kemi gjetur, kemi gjetur. A e shëf që ka hile, s'kam gjetur asë një dhe ata lartë zonë në një pikë. S'kam gjetur asë një këngë. Nuk i duham pikë të falë. Nuk e nga atorin, vetëm ti do e shëa kemi një dikë. Kemi gjetur, Mionë, Minatori. I sigur? Po, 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 Minatori ishte Ioni. Ok, atër, skuadra blu, 10 pikë me skuadra në kuqe? 60. Jo, ne, po, po, Gjenë Saliu, në rrgullo pak situatën, në sistemo pak situatën me zërin të në fantastik. Dhe të shikojnë në pjesën në gjithë mësura zoni. Gjenë Saliu, zë gjera mërë. Filon nga dashuria Qyteti rritet në bukuri Këtu dhe jeta Filon nga dituria Dhe djeli sot Lind me lakmi Verë në bozhure verëne Anem ban Ushton je hona Yje të reja Të reja Lambi dhe lambi dhe Shënde verë Shënde verë në zemra tona Shënde verë, shënde verë në zemra tona Heja në pranverë, toke tokë si gjithë herë Zemra, zemrë, si përherë, si përherë Besa besë, besa besë si gjithë herë Heja në pranverë, toke tokë Besa besë si gjithë Dita fillon nga bukuria Qyteti rritet o në dashuri Këtu dhe jeta gjeton nga dituria Dhe djeli sot lind me lakmi Per në bozhur e verën ne Anem ban ushton një hona Yje të reja larpi dhe Shënde verë Shënde verë në zemra tona Yje të reja larpi dhe shënde verë në zemra tona Heja në pranverë Toke tokë si gjithë herë Zemra zemrë si përherë
sa besë si gjithëherë. Si well, there's one for the money and two for the show. Three to get ready now, go cat go. But don't you step on my blue suede shoes. When you can do anything, lay hold of my blue suede shoes. When you can burn my house, my car, I rang my lip from a new two jar. For doing a thing that you want to do, but it's hard to lay it on my blue. But don't you step on my blue suede shoes. When you do doing a thing, but lay home for my blue suede shoes. Ah! There's one for the money and two for the show. Three to get ready now, go cat go. But no, don't you step on my blue suede shoes. When you can do anything, lay hold of my blue suede shoes. When you can do anything, lay hold of my blue suede. Oh, when you can do anything, lay hold of my blue suede shoes. Okay. Kaq duan kalamaj. Të pëlqen situata xhunga këtu me shikoj kush luan kthesh të fëmijëri, ëh? Po është fëmijë padalshi. Po kënaqa këtu, tani e kuptova se të pëlqen kësh shumë. Po zë, që prandaj nuk ndaloj dot un. U kënaqa. Tani si funksionon kjo? O paso plus. Ulen minus sa pik do më Flori? Se një herë 30, një herë 20. Sa pik do? Nuk flas më un. Minus 20 pik, po ju mbaj më atë, se zakonisht është me 30 pik. Kujt i ngel? Dhurata që është në formë bombe në shikoj kush luan në dorë. Do duhet më jepni përgjigje të sakta në mënyrë që ta kaloni tek personi i ngjitur. Anita jeti e para që starton nuk plas më një. Edhe kur e mbajmë, mbajmë kështu, jo nga fytyra, po nga armiku. E mbajmë drejt dhe nuk bllokojmë për tretin. Pak më poshtë që të shohim sytë tu të bukur. Çe nga rënd kjo? Është e ka bomba aty brenda. Atëherë, sekondazhi është gati, ja nisim. Cili qytet në Shqipëri është cilësuar si qytet muze? Edhe njëhet ndryshe si qyteti i 1000 dritareve. Berati. Berati, bukur e kalojmë. E duhet unë këtë pyetje. Duka, duka mos ndihmo kundërshtarët. E bukur ishte. Jo, e di a ka fundos. Jemi me një skuadër me. Kur themi i bukur, çfarë llojmë? Jo, si jemi një skuadër me Anitën. S'ka gjë, po ne në skuadër jemi. Jemi një skuadër. Jo, më vjen të bukur. Atëherë Duka, kur themi i bukur, çfarë lloj mbiemri është? I. Po, çfarë lloj mbiemri është? I nyshëm apo i panyshëm? I? I nyshëm. Bravo, e kalojmë tek Aida. Shumë harru fare të i nyshëm. Ju themi në fëmijëri, pra huli pak të zbrojmë portretin. Cila kafsh konsiderohet si më e shpejta në botë? Panda. Më e shpejta në botë, cila kafsh? Leopardi. Bravo, leopardi. Gjenë fatali. Wow. Cili... Amiku, a? Cili autor ka shkruar librin Katedralja e Parisit?
Më jep një emër. Jo, jo, më jep një emër. Viktor Hugo. Më jep një emër. Duhet me lexu buzët i kryemi si ka vënë. Jo, jo, nuk pa e thon Genti nuk e merr dot i bombën? Nuk e din. Viktor Hugo. Okej, kalojmë te e dyta, e mbajmë, e mbajmë, e mbajmë, e mbajmë. Jo, mama, mama. Prap. Kur shpërthen kjo? Shpërthen sa të pushtet, nëse se di tash, a? Genti sa të pushtet ka parlamenti i Shqipërisë. Mund t'i ketë dikun 120? Bravo, 120! Me numen kë, a i në të Gjoda! Gjoda, i me i vogël! Cila është shkronja e pesta alfabetit? A, B, C, D! Bravo! Filozë edhe këtë mendimit. Sa lojtar ka një skuadër volejbolli? 6. Bravo, 6, e kalojmë. Cili është kryeqyteti i Malit të Zi? Podgorica. Bravo, e kalojmë. E një duart dukje për Gencin, si është uja, akoma ka super performanca. Qina da të tjerës. Okej, mos humbim sekondazh. Kjo është shumë pyetje gjatë, po e kaloj. Çfarë feste bëjnë fëmijët në përfundim të klasës së parë? Festën abetare. Okej, shumë e lehtë. Cili është vulkani më i madh në Europë? Etna. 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 Bravo, Etna. Sa rrethe ka Shqipëria, Rutina? Rrethe? Rrethe. 36. 36, bravo. E ka rrethe nga Anita, 36. I vjenuar, po shpetë, shpetë, sa shtasi. Mund të antërë një njëra tjetërë, mos të plasit e kun? Sa tela ka një kitare standarte, sa tela? 6. 6. E ka kaluar. Sa vite mbush si shteti pavarur këtë vit Shqipëria në 2021-in? 117. E, se ka mos më cita, mos më cita. 109 vite, e kalojmë. Në pentagram, nota në vija janë 4. Fa, la, do. Cila është e 4? E, u vëndu me shumë të gjithë. E, zjade. E, zjade. E, zjade. E, zjade. Minus 20 pik për skuadrën blu. Ja, do li hidja. Unë si kemi asë 20. Ok, sa pjusë. Karma, karma. Skuadrën minus pik. Qërë të të thot kjo? Ndihemi fitues me gjithë. Gjoda, për e të parë në këtë sezon jeni minus pikë. Erotishmë është pjesmarja. Ne morëm pjesë, ne morëm pjesë. Jeni me minus, hera e parë, dhe pëthën jeni minus. Urime. Sa minus janë? Urime. Jeni minus 10 pikë me? 250. Me 20. Ku janë ato javët që mbaron të pjesa e parë me 200 pik, me 500 pik? Ku kanë në qështuar ato të njërë? Ikën ato, se pëmaron e misionit, anë qështë, do jemë dorë lëshuar nësot. Kara ekonomia, kara dhe pik. Ajo ishte fillimi që t'ju gënjeja që kjo sezon dhe jetë fantastik, do jemë pik, pa fund. Më tata finali është me 0.01 pik, skuadra. Ja, se do i marrin pikë tani se kemi arritur tek momenti i sfidave të personalizuara. Dhe sfida e pare personalizuar shkon për presidentin e formacionit të futbolit të Shqipërisë, Armand Dukan, zotin Armand Dukan, i atutem, dhe formacionit të futbolit të Kosovës, zotin Agim Ademi. Ja, shpetë, shpetë, lutem. Më falë, po, para se të vojnë sfiden, unë i kom disa dhurata për ju dhe për emisionin. Disa dhurata? Po. Nikosisht edhe për kapiten, të ditë për timë. Një mënyrë e mirë për të nëmpi. E shë? Falemderit shumë. Falemderit shumë. Unë që japë? A, fanela, fantastike. E komtarës Kosovës. O, fantastike. Dhe këta kemi do me emrë. Jo, sa e bukurë. Dojë dhe shtani me njerë. Dojë dhe shtani. A fitojmë pikë ne me tëtë? Kështu është mrapa, onë, sonë futbolin nuk e ndjekë. Po, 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 e veshë pashtë të të pikë. A fitojmë pikë ne me tëtë? A fitojmë pikë ne nga, do mendojmë do ko që e veshë. Je mëve. Po, ashtu, nuk e shohë Fifin, e kom një për Fifin. Fifi, e a shpejtë shpejtë, bukur, bukur. Shumë bukur. Shkon kjo në gjira, pa ndaj e kom marrë këtë gjithë. A, bukur. Vetëm të futë kështu. Lalit,
Jam gati të luaj, jam gati të luaj tani, futbol. Fifi, kjo është për ty. Duke shumë bukur. Faleminderit, nuk kam mjek futbolli gjithka. Se, dhe në jetën... Jo, jo. Së folëm. Jo, jo. Ta vesh? Fillimisht, kapiteni im. Kapiteni... Sa e bukur kapiteni im. Po pra, e ka marrë këtë dyqani fëmijëve për ty. Po, mos e prish momentin, mos e prish momentin. Po, mos e prish momentin, mos e prish momentin. Me që ne jemi skuadra blu e ku marrë blu këtë. Po ty ta ka fëtë kushe, Petraj. Direkte. Por, dhe ta bëjë edhe shtetë blu, se... Dhe bësh blu? Dhe bëjë blu, se i kusë si nuk i shkon, jemi demokratë gjithë. Nuk ka problem. S'ka problem, a? Shqipëri, Kosovë, jemi një gjithë që që... E, bravo. Jemi gjithë, jemi. A mund të mbaj, me njerë, a mund të mbaj dherin fund të emisionit? Po, ju aja plinë të mbajnë dherin fund të emisionit. Dhe në anë, kjo sigurat, me stim në Federatës Futbolit për ju, për emisionin e ju. Falemderit shumë, me plërsojmë. Bravo! Qënë ka dhe mërëm, nuk falem dhe s'pa fjallë, ku edhe pa fjallë, me gjitha gjithë që bërë të ani. Armand, të përqejmë këtë fanel. Jo, së të shë fanel, po shofë se do të favorizosht të me gjithë të dhratë. Jo, në bëzë, Luana, nuk është kjo që më favorizon. Jo, do me fitu me dhratë, apo ju nuk do fitoni. Am falë vetëm pak, president. Ne, Kosova, e mimësu me idhonë futbolit shqiptarë. Ja kemi idhonë 11 të skuadrës A. Ja kemi idhonë skuadrën e futbolit thamra e kumbo vetë, bashkë me Duken. I kemi një, me futsal, i kemi një 8 futbolista, tani që në Kosovarë. Pastaj në Unis të ni, i kemi një 11. Leja të. Tani. A kemi idhonë nga 2 ministra. Dhe jam kemi idhonë nga 2 ministra. Jeni që jeni. Tu që pëse mos të idhonë dhe këtë dresa, normalisht si. Pasa bukur, oke. Për Shqipëri, non, na idhonë të gjitha. Tani që po ju dëgjoj kështu dhe që ju kam këtu. Da jeni dhe një gjithje dhe që në shdoj emision Shqipëri iftohen nga Kosovë dhe në asim emision Kosovë nuk iftohen. Nuk kemë emision... Si të mos që kokush Luan, që kokush Luan i favorizon shumë edhe shqiptarët të Kosovës janë që mund pjesë të... Panelit tonë, nuk ju tajmë kur nga zemra dhe unë mendoj që jemi një. Dhe përkaj shumë faktin që jemi një. Në emisionet e juja ju nuk i shikoni tonat. Këtë ju ftojmë. Se kjo nga emisionet e regullis, gjithë kanalet e Kosovës janë digital. Nuk pa shumë digital. Kaka. Anita, të siguroj që i shohim të gjitha emisionet, sepse gjitha sërgjët që janë bërë këtu për të tuarit dhe ju që jeni nga Kosova që janë rregullisht të paktën nga stafi jonë. Që pa me rakë fare, shijet edhe televizioni i Kosovës. Tani, me qenë se jemi një, në fund të kësaj sfidës që keni, do bëjmë një gjë të lezeqme si pas mëndjes time, shpresoj që nuk ka bëjë se futbolin nuk e ndjek shumë, por do doja të kompozonim bashkë formacionin e Shqipërisë së madhe. 5 lojtarë nga Kosova, 5 lojtarë nga Shqipëria. E bëjmë dot? A dyshim? E bëjmë. Në fund. Për momentin do bëjmë këtë gjën, ja Balukën, po rregulloj, më lejni rahat në kufje se shumë mirë jam. Dua 5 premtime elektorale për futbollin shqiptar. Mund të jenë me shaka, mund të jenë dhe të vërteta, zgjidheni ju. Cili i bën premtimet më të fuqishme, marrin pikë, më thuaj. Tek ligji i sportit në duhet marrim shembull nga Kosova, apo jo? E kemi gazetare sportive, Engjin. Engjin ti mund vish këtu në mes. Duhet qojmë më shumë futbol, ë? Duhet qojmë më shumë futbol. Me gjitha të zemra në refort sa herë luajnë shqiptarët tanë. Cilët i përshëndesim fort të gjithë dhe falemdej që nga bërë në krenarë. Kush janë i si pari? Unë. Unë e gjithë? Po, po, në gjithë si. Okej, 5 premtime. Ta shi premtime ne kemi thënë shpesh në për ato mbledhje dhe asamblet e futbolit. Tu jemi në një emision ndryshe, që një premtime të mbaset duhet jenë ndryshe. Një gjë, okej, premtimi parë, Shqipëria jo vetëm do marri pjesë në finalet e botërorit Katar, por do jetë edhe pjesë marrëse në gjysë finalet e Katarit. Okej. Dyta, Messi ka deklaruar që do të mbylli futbolin me ekipin e Vllaznisë. Messi? Madje. Se gjë, për të nuk shoh futbol, për këtë e di. Madje e ka dëgjuar dhe Ronaldo dhe po mendohet vi me Tiranë. Ronaldo do vi me Tiranë, në? Kjo është lajmë, e shënuat, gazetarët. Se në Shkodër ka dhe një urë që qëtë ura e Messit. Pa ta është të dy. Shkojmë dhe këtë treti. Këtë treti, Laçi që do marrë pjesë në Kupat e Europës, pretendon për të qenë në gjysmëfinalet e Europa League.
Edhe kjo është një shaka. Po duket se po vendos ti mua në sfidë. A ekziston ky kafolaçi? Dhe premtim real është që numri i vajzave që luajnë futboll në Shqipëri në vitin 2021 do të dyfishohet. Do të dyfishohet. Nuk është fantastik. Është real. Fantastik. Juroj shumë suksese vajzave. Edhe të na nderojnë. Patjetër. Vajzat na kanë nderuar gjithkund, që janë forcë e madhe, do në ndërën dhe në futbol. E bukur kjo, vajzat shqiptare. Agim, jemi gati? Nusë më mbeti tjetër, sepse të gjitha titujt e të gjitha pjesë në ndërkomtari i mori. I mori? I mori, Shqipëria. Unë po pëlshona në rafshin komtar. Unë po them që do të bojna kupën në Teresa, që të marim pjesë të gjithë ekipet shqiptare dhe kosovare që jemi një. Da. Pastaj do të themi që Kosova prap, edhe pse do të bëhet ekipi, mund të them kryesor në Ballkan, sigurisht që prap do të shërbej për ekipin kombëtar dhe do të jap gjithmonë futbollista sa më shumë që është e mundur, sepse kemi mjaft. E treta, do të bëjmë një stadion, shumë shpejt një stadion nacional në Kosovë, i cili do të jetë po ashtu i bukur si stadioni në Tiranë. Okej, bukur, bukur. Gjithë të pesu i vende. Sa vende? Do të... Jo, 35. Jo, jo, 30.000. 30.000. Tani që thamë do të bëjmë kupën, sigurisht që po presim që shtetet tonat në bëjnë Shqiprinë e madhe, nëse mund të asumështu dhe të bëjmë një ligë. Besoj, unë dhe Duka në duen vetëm 2 orë që të përfundojmë këtë ligë. Do të bëjmë këtë? Si thua, Duka, po të bëjmë një propozim live? Kur të përfundojmë atë formacionin, do vendosim dhe presidentin e Shqipërisë madhe që do jetë Gjim Ademi dhe do t'i bëjmë këto. Zëmancit. Sa bukur, më përqen ka harmonia, ka energjia e mirë këtu. E arrova të festën që në vitin 2023, presidenti Duka do të konkuroj për president UEFA, sepse i vetëmi shqiptarë që është në qeverinë e futbolit. Kjo është fani. Jo, jo, kjo nuk rritër fanit. Jo, jo, kjo ishte e vërtet, ha? Ishte rrallë, dhe mendimi ju të rrallë, dhe ne presim që të ndërosh edhe andej. Si shta ke ndëruar, sa ki 20 vite që merësh më këtë punë? Godxha vide. Godxha vide. Si është në nderoj ekipi kombëtar. Me ty në krye nuk asë të do në ndryshe. Tani, i shojmë pak formacionet. Po. Engji, do më ndimosh tu, do më aksesosh pak. Eja pak pra, eja. Eja në mësë skenës. Jo. Engji, se në gjithë. Eja, dita të dyra të tënde. Do të eja që me Duko në krye të uet pas ne dhe pas ta e Ademi në krye të ekipi ton kombëtar për bashkë këtë Kosovë Shqipëri. Imaginosh do bëj. Shqipëria e madhe. Do bëhet nami. Kam qenë në Romë. Amin. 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 Oke, shojmë shpejt e shpejt. Të lutem. Atipa mere në dorë situatën. Na prezento. Dy formacionet. Kombëtari e Shqipërisë. Tani ne do zgjedhim 5-5 nga një skuadër. 5 Duka dhe 5 Ademi. Duka këdo na zgjedhim. S'kemi Cikalleshin. Unë e kam shumë apo Berishën. Aty mungoj unë mirë, aty mungoj unë. Jo vetëm këto që janë fushë, për dhe ato që janë bankin për mua janë gjithë mirë. E vërtet. Dhe kam vërstirë që gjithë në të tërë. Ja përkët e komtarën tjerë, dhe ardhë gjithë e madhe për komtarën qytare, por kjo nuk është për t'ju vëndë vërstësia. Shiko, unë mendoj ndryshe, sepse mendoj ndryshe nëse ju dhe da pranoni propozimin tim, Agimi zgjedhi 5 nga Shqipëria dhe unë zgjedh 5 nga Kosovë. Jam shumë dakord, ja, pra ta je president, je në krye ti, se ke ide të harta për këtë pjesë. Agim, je dakord me këtë propozim? Të 5 apo të zgjedhë dhe kam mbrojtje njërë? Hadër Gjonaj, Aliti, Rahmani apo Vajvoda? Okej, atëherë 5. Rahmani, Hadër Gjonaj, Shala, Celina. Berisha. Ani, Ramani dhe Muriqin do i marrë. No, no, Rashica dhe Muriqin. I zjodhe? Gjasht. Gjasht Muri. Ja, 5. Gjasht. E që magim? Mbrojtje i mori vesh. Jo, 2 mora mbrojtje. 2 mbrojtje. Kumblën e marim. Edhe ti 2 do marrësh, pa. Okej. Ismailin. Roshin. Edhe Cikalesh. Ozunin edhe Cikalesh.
U formua. Në fakt, ke qenë qyqë. Nuk e kemi bërë formacion ashtu si me reparte. Po ti e skandal fare. E qasë kemi do luajnë. Si më dhesë jasë Gjimshitin që është futbolisti më i mirë shqiptar në Europë. Nuk e di si e le. Kemi një replik për sotë e orisë. Jo, e se lasë Gjimshitin. Êshtë fakt për Gjimshitin. E lasë sepse more futbolisti... A, se që mora unë t'i zhjimë më njërët më la. Jo, unë zhjolla që me bërë reportet, sepse po të zhjë sa më të mirët, do t'i zhjë sa ndoshta tjetër, po do t'a bëjmë reportin, do t'a bëjmë ekipin. Do të bëjmë formacionin, pra ekipin. Do t'a bëjmë formacionin, jo, letar të mirë. Ja, si s'bim dakor të shi, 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 shi. Me që bëjmë formacionin. Me gjitha të, e shë pra që s'po bini dakor të ashtë Kjo, dakor, në e fa kjo, që të mbëj kjo mo. Dakor, a mund të kemi një duar të këtjet të flak për kontare, për ekipën e përbashkët dhe qëmë sa më parë të moment. Falim deri Duka, falim deri Tatemi. Luana, më duhet të përëm gjithka në bilim atë të fotën, se shu aty që është kontarja e Shqipëris dhe kontarja e Kosovës. Normalisht është që ke gabuar, sepse ne jemi një kom. Kështu e ka të cëtuar kudo. Po pra kështu, duhet gjem ditë qka që të filloj bashkimi komtar që ke shprehia. Përfajsusi. Ekipi përfajsusi Kosovës. Ekipi përfajsusi Kosovës. Ekipi përfajsusi Kosovës. Se tu është komtar e Kosovës, në gjithë që është kom tjetër. Në fakt jemi shqiptar, jemi një. A vendosët kështu në gjdo media, apo jo? Jemi dy tashma në... Jo, në duhet Ju jeni dakor që të ketë dy skuadra? Kjo është një pytje këshu kohë në ajri. Ne thamë që duhet kemi një, dhe. Që duhet kemi një, dakor. Kur do jetë kjo? Presidenti do vendosë. Presidenti, ta la në dorë. Kur të në bëmë politika shtetin një. Politika s'ka për të bësë një. Ama në bëni një në bashkoni, se edhe nuk u fikam shumë problem kur kaloj dhe më kërkojt pashaporta. Dhe nuk e marë kur me vete, sepse nuk e kuptim që duhet marë pashaport në shkun Kosovë. Në bashkoni, ju lutëm në bashkoni, të jemi një. Kërë janë skuadra futboli ose tifoz, ja fusin gjithmonë federatës. Kërë jemi në federatë, ja fusin politikë. E shorë, shosim anoponi ju. Okej, kur shi mori pikët? Të dy, të dy. Shqipëria e madhe. Këtej, këtej. Daj për gjysë. Daj për gjysë. Absolutisht që Shqipëria e madhe nga 100 pik, 50 me 50. Të merituar. Lecoj e pak skenarin aty. Kendo një detaj interesant? A, do luaj me pantomime, do këthejme prap në fëmjeri. Që do të thot, kjo është që luaj në fakt që edhe në të rriturit vdesin të luaj. Që do të thot, tre nga ekipi, zidhe në ju, do duhet të vinë në mes të skenës për të pantomimuar. Ndërkohë që vetëm një prej ekipit do duhet Apo jo jeni 5, prej që s'mdallin lukarit mirë. 3 plus 1 janë 4, një sekundë. Aq, me vjetra, 3 plus 2, 5 bënë akoma dhe në këpjit. Se janë shumë që janë gjithmonë 6 tëftuar. Atër, 4 nga ekipi do vinë në mes të skenës për të pantomimuar, vetëm njëri për ju, zidheni vetë, bëni dagurdime aty me njëri tjetrin, do duhet që të gjej fjallët. Në rase gjenë, merë 10 pikë për skuadër për një fjallë. E një da gjemë ju, Ekipit bëjë pjesën e pantomimës. Ekipit bëjë pjesën që daj të regojë. Jeni dakord, po pytën edhe ekipin. Jeni dakord. Jeni dakord. Shumë, për tëftuarit në mes të skenë, skuadra blu e para, mi qënë se keni pas pikë. E gjenë Gjoda, duhet a gjenë kapiteni skuadrës tuaj. Para se të fillosh dhe ma thuaj ti mu. Jo, po mos e thoni, mos e thoni. Shaka. Tani, si funksionon, Gents, do duhet të njëtën fjallë të pantomimonit të gjithë. Gjoda duhet a gjenë nga ju. Të më tonë, gjithë me pantomimojmë lishën. Të njëtën fjallë, këtë duhet a gjenë. Në rase e gjenë i kalon pika. Ka shto dhe njëtën? Për arsye sigurie, mund të rikëtu unë se mos fred në dikush nga sotë. Po, mund të rishatë. Jeni gati, Anita. Jeni gati. E dini fjallën. Ja, nisim. Ata do dy dhe. Dushë, një sekundë. Duhet pantomimojmë një të gjithë. Pentagram, Dyshoj që Gjoda që gjeti gjitha të mund të gjej pentagramin me një qëtë. Jo, shiko, e përri shumë edhe më thonë përri dirigentë. Gjeti. A, kak?
O, ai njeriu i po, po, përësysh po. O, Gjeso, uli pantalon në vërte dhe bëve që ta kuptoj. Po, punishte, punishte. Bravo, bravo, le. Edhe një mundësi, Gjoda. Shtë të gjellë shdo kota. Mirë pa të parën. Gjoda. Kur e shkel, qarës fat. Po, ha, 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 turka. Fat. Bravo, hajë. Po, po, po. Êshtë kualit a la turka. Si s'më shkel meni që nga skuoti, që nga pozicioni skuoti. Ske fajmë, gjallë i civilizumë. I pa parë të pa komplejnë. Super. Shqipe, agimin. Ne të kemi ty kësho. Tipsa, tipsa. Po, pra. Po, ndryshe, tira të i bështi. Foj. Me? Po, përpiqë. Me manikyr. Jo, tjetër, manikyr. Mos flisni. Shqip. Nuk e gjatë. Qa, të bravo. Ja. Bravo. Genci, bravo, je i kur. Genci. Nuk duhet flisni me gjua. Jo, vetëm që... Genci, vetëm me gjua në trupit. Me gjua në trupit. Ta? Janë të katë të qukë. Shko dhe ti kënë të ruaj atje, shko. Shkojmë. Kasapu, qa. A i ti pish parë, e mori vetëm. Kasapu. Bravo. Bravo. Gjendë që ka nëna. Këllim. Amo. Amo. Ja pa? Amo, ma. Unë të e përra të të një gjithë. Më së duaj. Dhe s'po foli, ma. Pse, se, s'ka që. Shpika, sot. Kolipe! Bravo. Kolipe. Po, kjer? Ham. E më mirë, ham. E i thot gjitha me zë. A, së t'i kur të sebre. A, da bojën? Bone. Po, ma së mirë fiti bongë. Gjoda! Dhe me thënë fjallë a radhës. Plaçka të barku. Ja, në, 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 o, Gjent. O, Gjota. O, Gjota. Bravo. Në gjoj. Belly dance. Dance. Po. Danca bidu. Me ofeni dance. Po t'ja ku. Danfice kredi. Ana Limloje. Si bën arbitri në fushë? Danfice kredi. Një hilacak. Katë hilacak. Publik hilacak. Nuk quaj. E keni të në gjithë me gojtë. E keni të në gojtë të gjithë. E keni të në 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 gjithë. Ecim deri në fund, por po të gjova dhe një fjallë, nga goja do ju gjithë pikët. Do më thënë, do i qush të t'i luana? Do ju gjithë pikët, jo të të fundit jo, të të fundit jo. Gjoga, e të shqipe këtë fjallën zëse kuptoj. Të të fundit ma ta. Ja, tani e kemi një nga ato momentet kër është një fjallë, që e kemi të ndryshme, dhe rastisë se në këtë kuptoj mas njeri kosovarë këtë këtë fjallë. Shumë e lizeshme si situatë. Si dhe gjithë? Mund të themi këtë fjallë? Shkja. Okej. Mund të themi nuk e quajmë pikën. Lapus sil. Qa në kuptoni ju nga Kosova me lapus sil? Po qarës në... Kur një... Po të jam përshu lapus sil. Ju e një të katë nga Kosova? Po. Dhe së të dini parë që është lapus sili. Kur një e që kam di si kjo? Është lapus sil. Mi më shpo boni ju grupi mu jemi shto, po jam shto. Jepi. Aja, pri që mos tashu, mos qëf. Qar është? Ajde, Genci. Genci, bën mi. U s'ke që thuja, mëse e gjena i thuja. Poja, the e gjen, Gjoda. Gjoda. E ke bu konfuz. Këpuc, o, Genci, thuja se i gjen, poja, the e gjen, për zotin. Nërës marë qatë letrën, në dëndonjën e shto. Bëje ti me Aida, bëje ti. Po, sulem dot. Qyqa. Gjota dhe një mundësi. Po, s'keqa me ullë. Gjota. Ka tre herë që thot qyqa. Qoku, luar. Qoku. Bravo. Gisht, gisht. Po, ti shumë kajtë kuja s'ke gori. Sandale. Po, e sa gjash vajal. A, ke pa njerë t'ja për një shabë në s'këshutim. A, pa të qa vona u. Po, me gisht. Po, me gisht. Po qa për e gjithë? Ore, po mund t'ja bërë thjesht shumë që thjesht i fut në kome si u rritë. Po, si u rritë. Po, si u rritë. Po, si u rritë. Ne kur rritë
po keni qesme. Ja, faleminderit. Qesja ishte simboli fitores tuaj. Faleminderit, faleminderit. E keni kraj, patu mirë se kështë kampanje jetë. Do vi skuadra e kuqe. Kuftore, ka të luash, ata do qesh fjallë. Hajde, hajde. Ti. Hajde, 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 vandi, hajde. Ri bashkë me Florin. Hajde, hajde. Hajde, hajde, luaj. Hajde, tani. Hajde, luaj pak. Hajde, hajde, këta ardhëm gjithë, vani dutë. Hajde, hajde, hajde. Luaj pak, luaj, luaj. Për bal kamrave, Rudina, të për bal kamrave. Që t'ju lexojnë mirë, shumë bukur. Shumë bukur, ja, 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 ja. Këtë të lutëm për balë kamrave, se ju shojnë. O, shumë bravo, Floron. Këti. Zermonik. Bravo. Bravo. A shëfë që që ka këllë? Po, shëfë. Po, po, po. Nuk e... Shumë e ti është kjo. Bravo, bravo, bravo. Titaniku, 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 Titaniku. Mos e dhujtë, mos e dhujtë. Titaniku. Bravo, zero pikë. Bravo, bravo. Këtë pa funksionë. Këtë e rudinë, ok. Që gjallari që... Ta mbaj kështu thoni, ha? Që është e... Një gërë. Rudi. Më të këtu. A vërën e këtë të këtë. Së duhet atë temin, ha? No. Fitojnë ata. Së shesh? Së farën në. Ej, shtresë. Në gjë e vogër. Kukët të shumë. Bile vënë e gjatë. Bënë nga talë. Kërmil. Bravo, pa, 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 pa. Sa mirë më këni veshë të dy. Më pëqen. Spageti. Ka që gjetë? Jo, në zdi që është. Ja, kjo, e bënë, shumë. Ne e fare që ashtë kështë bojë në jërë. Sparkat. Bravo, si e gjete. Qa ishtë? Në gjokë shumë. Gjegje. Gjizu, ku më për që më për avo? Po indimonë se si vendosën të këveshë, jo? Qa ishtë mi? A shumë urta? Po jo, jo. Rini ju, e gjetën ta. A e gjetën? Po. Êshtë gjë e vogël që... Qërshia për mitë... Falinderi skuadra, ku që? Bravo, bravo, bravo! Në të shikë e fitu, bravo! Po, po, ne, ne! Në qëtë të qita, bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Kemi një gol! Bravo, më sa mi që e bërë! E pa fa! E kam përqyrë për objekte! Kur deni fund, për të përqyrë dhe i bio objekte... Po si më fusni gongën pa objekte! Ama zi, qëmë të ngrejtë... Muzik, muzik! E fitu neve, e fitu neve. Kusë fitoj? Ne e një libër me, ne e një libër me rezim shtimë. Kujtë e rralë libër nga koka? Se du da t'i gjoj e mre. E kësha vën ka stive të shumë? Nëra Florit, dhe? Nëra Florit, a dhe erë të onë. Gjose, më ke akuzuar gjithë sezoni që s'kam dhënë pikë merituara. Po tani? Më të gjoj pak. Po të dhjoj. Edhe një kriminel, ka të drejtë të dhjoj. Unë e vura në mënyrë më të vështirë të mundshme, si që kësh e vura sa për galat, dhe t'je pep mrapa, e vura këshu fillohat t'u përcet për bukurit. Je sharmant. Ishte thesh për spektakel, nuk e bëra për... Tja gjuajmë. Sharmant është. Jo, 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 jo. Je sharmant, për duhet t'i dorëzosh pikë. Dhe Gencit, i raj moment, ta ke drejtoj me dorë, vazhdoj këshu. Dhe t'i lova pra se une vura dhe kapelin ti me përshikur. Zdoj prejkur, Luana, ti the kjo gjeja kështu dhe më dhënë me vendus, nuk lejohet. Pseri, kur i ratë, ashtë i johët. E ke thy, do me të regullin. Po, si pse e thy, regullin dy jere, para vendosi, duta dhe i ra. Unë e vura, gjosi dita, asë të thonë gjë. Pra, asë të thonë gjë. Nuk thuj, nasë të vëndë që duhet mbajtur këshu ose këshu. Unë e vura sa për galat. Dakon, galatë të pranoj, për një për të ratë të tonë. Êshtë loj, që që i majhë. Êshtë loj. Rovi që më të qeshë. Peshorja. Ah, fiksikuna i...
O duhet të fitoj. Saska, skuadra blu. Dhe një 130 pik. Skuadra e kuqe. 200. Flori. 200. 150 pik. Jemi vetëm në pjesë të dytë, kemi edhe 10 pjesë. Se ata bënë me hile e marrin pikët tamam. Unë bëra një gjë për të qeshur. Tashi, ja gjithë të ruar të gjithë pantomime skuadrës blu. Se ka të me hile e knaqë. Mos në bëjmë për qesh, Amon. Mos në bëjmë për qesh. Jo, nuk ja kanë logaritur gjitha pikët. Ato që kanë folur nuk janë quajtur. Që ti jemi korrekt edhe me skuadrën blu, d'akord? A i numeratori pikve të viktu, mes gjithë dhe ti numeroj të ty. Këtu të zbrit, ti numerosh në lajë. Bravo, Lona, bravo. Do e mbyllim këtë pjesë të dytë. E mbyllim. Ua, Flori, po si unë, bërë. Do kërcejmë me Aida Doci. Falim dhe shumë. Të më falë një për qapim, gjëtje të njërë së kojë. Për jesot,
Okej, jemi në këtë pjesë të tretë. Dhe, po ta zgjironi pak planin, do më shihni që përpara meje kam një ushqim pikant fantastik. Kam gjithë llojet e salcave pikante që ekzistojnë në tregun shqiptar. Për mos ti bërë reklam, i kemi vendosur tek tok tasat, kemi dhe këtë gjën që përdoret për sushi, që është WhatsAppin, nuk e di si quhet sakt, dhe kofsha pule. Që të ndodhi tani? Duke qenë se është dita internacionale e pikantes, e ushqimeve pikante, kemi menduar një lojë me ushqime pikante. Duke qenë se unë kam shumë qef pikante, nuk do haj unë, unë do qohem nga këtu, dhe do vi Rudina Gjunga për balë Anita Haradinaj. E janë i funksionohu një pak? Ja, për pikante. Mos në ndro. Falë, unë e me maskë. Ku të hamë maskë? Ti e me maskë. Shëti që se kemi menduar në këtë detaj interesant. Se ti na surprizon e dhe. Ja, ja, ja. Maskën këshu, fute. Shënë në në prapë. Ha? O që te e bukur kjo? Jemi larkë, jemi larkë. Do rrim larkë me njëra tjetërën, do mbajmë distancën dhe do i që maskën. Pasaj e për të rritë ju, do shumë fantastik që ta mbulojmë gjithë mbrëmjën e sotë. Nga ka përmali të shumë në logon Top Channel. Po ku jemi gëtë që e fshetë gjithë atë. Të të njëmoj? Qumë është atë? Kjo është shumë është për të shuajtur këtë pikanten. Mira, mund të hajmë gjithë. Pikante për pishumësht? Po, po, shuat, absolutisht. Nuk mund pishumësht, nuk qumësht e është vetëm për të ndimuar, sepse ujë të agravon djekjer. Në fakt, do duhe birë, po... Do duhe birë? E jos, do duhe a unë, do duhe. Do duhe birë? Po, me pikante... A, do një birë, se kemi? Dhe me këto kullet. Dy gota birë, ju lutem, kamarjer, për Rudinën dhe për Anitën, shpetë, shpetë. Ndërkohë që... Ne i kemi ka duar fazën e qumshit, me i kemi birat. E praj, ka buam nëse ne imi ende pitilushe, si është ajo fjalla jo të që përdorti? Pitilushe, pitilushe, pitilushe e drejtë, në faktë, pitilushen duhet pja qumash. Duhet qumash, dakor, do danim pasaj të pitilushe. Ndërkohë që, do duhet i bëni pyetje njëra tjetërës që janë të vendosarat e karton. Në rrasë se arrini që t'janë zirë një përgjigjen personit për balë, keni 50 pik për përgjigje. Në rrasë se hani kofshën pikante dhe refuzoni të përgjigjeni, keni qeshtë 10 pik për mundimin. Dhe nëse si ishte tjetra e para? Në rrasë se përgjigjeni, keni 50 pik. A, oke. Në mundohoni të nëzirin përgjigjet njëra tjetërës. Gazetari, jeni, po agim. A ka mundë si që atë gotën me qumshtë? Për bebi në vogë. Me qështë në vogë. Me qështë në vogë. Me qështë në vogë. Me qështë në vogë. Që të rritësh, të bëshë e matë, si zdo të një agimë. Me të të rrëtë. Me biberon. Me të levojitë. Pjekështë. Së shumë së... Maje këtu që të ditë. Okej, jemi gati, të iki unë të rejtë të sheta. Që e një gazetarë vetë. Shumë, shumë pytit e Anitës. E para një për që o shumë. Të një sumë se e që ka i bukur. Ika. Hajde, po. Hajde, po njës. Atere. Anita Muçaj, nga largë bashkër të jutra Musha Radinaj, duket pak i ftohtë, thonë. Edhe pak i reptë. Por, sot, në emisionin e Luanës, për herë të parë, ti do të regosh tre mënyra, këtë si një sekundë, tre mënyra, se si Ramush Radinaj të përkëdhel ty. Ndaj me ne këto të tre mënyra, se si Ramush Radinaj të përkëdhel ty, ose që do ndodhi, po si ndau ajo, do pi birë. Pa, do të pi birë. Jo, jo, duhet të ha... Pikante, kofsh me pikante, me salc pikante. Gajnati thuj 7 mënyra. 3 mënyra se si Ramush Radinaj për këdhel. Me fjallë duhet të athem, pa e demonstruar. Nuk të gjatë. Nuk të gjatë. E 5 meta. Luana, po e demonstruaj ma fitoj. Nuk këso që do e praron të demonstrimin. Këtë shpilje. Tre mënyra, që do të thot një mund tjetë me fjallë, pastaj... E parat vjesht, më kapë suratin e më puthë. A, quet për këdhelik? Quet. E dyta të shi, kur jam duke hecur, mjep edhe në isha pullë. E kuptuam, Anita. Si unë me flori, si unë me flori. Këmë e rizonë, duar dukitje. Me isha pullë që kuptohemi, do me thënë që të mos të keq kuptohemi. E treta... Ta shqipë,
Prapë vetëm me gjesta apo edhe me një fjalë? Edhe me një fjalë, me një fjalë. Fjalë kisha fjalë unë, ti po i tregon vetëm me gjesta. A mos zemër shpirt këto. Këto këto ton. Zakonshme. Po mirë, bravo. Nuk e pse ha. Nuk e pse ha. As do, ai po mund të marr se unë. Ja prit. Të vazhdoj me treja unë. Jo, vazhdo në Anita. Ata bëjon ti men. Po, vazhdo me. Me radhë. Rudina, je një nga gazetarët më në zë shqiptare të aktualitetit dhe me qenë se sot e shë median si publik, duam të na thuash se cili nga kolegët e tut programit ka programin më të fort dhe cili më të dobët politik. Ndaje sot me ne në Shiko Kush Luan, dy emra ose digje. Po të shumë gjeti, do t'i hatë gjitha këta. Kjo është e vështirë shumë, krasi me pyetjen e parë. Na duan ca pikë, Rudina. Po, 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 do të më thoni emra aty apo unë do i them unë? Futi ato pik skuadrën e Barkut. Tuaj janë dy emra që i kanë emisionet e mira dhe tuaj s'ka asnjë me dobët. Dy emra do thosh ti? Dy, një më i keq e një më i mirë. Atë. Atë më të keq. Më i mirë është një emision politike, është një emision politike. Emision politike. Emision politike. Jo, jo. Është një emision politike. Po shikoj, më fal, po politike ka Luana, do bashkoj Shqipërinë me Kosovën. Jo, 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 jo. Ai është sportiv. Jo, jo, nuk kam asnjë ide. Sportiv, jo politik. Jo, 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 jo. Kemi dy presidenta. Më fal, unë nuk kam parë asnjëherë një vend që të flitet kaq shumë Shqipe, Shqipërisë e Kosovës, e të ndihesh kaq mirë. Kështu që ky është emisioni më i mirë në momentin për mua. Faleminderit shumë, e blesoj. Emisioni më i dobët. Shiko, unë e ha edhe këtë, nuk ka problem. Jo, po si Ferziu opinion? Jo, po nuk është Ferziu i dobët. Jo. A, po duhet ta them se jam top? Jo, jo, duhet të marrë mendimin tënd. Nuk kemi nga këto kufizime. Thuaj që e them për pik dhe thuaj e pastaj. E them për pik, jo se është vërtet. Në lajm e bën ndryshe, po thuaj që një të them një. Një. Po një që e ka më të dobtin dhe një që e ka më të mirë. Po thon 10 i soi marrë. Atë që e ka më të mirë në the Luana, atë më të dobtin në një që s'ke pa. Tashun pak egoiste që e pranoj këtë, se po Në një më të dobë se të këshë për të dobë. Se të dashë se mbaj më në gjithë. Ka plëma me, të dobë të ka shumë zikë të themë për para. Po mirë, ha një kofë shpule. Jo, jo, thuj e njëmi. Delegoje. Gjunga, një kofë shpule. Më flori, plot, më plot, plot. Ma e shpifë. Pim qeka, ha. Jo, mëse, se ka dhe është kishë. Po, për pik, më të dobë. Ja, i kështë kishë. Për pik moj, për pik. Jo, është përgjigja për Flora, po si lajt mundim. Po për pik moj, për pik moj, Rudina, për pik. Po thuj një tjetër, more. Një tjetër? Po thuj e ti, së unë e thash. Gjunga, një kofë shpule, luem pak të salca dhe aha. Më të kujtojm, ka plëm këtëm, po s'pom kujtojm, da ne. Ose pje pak a i sti. Bëj këshu, harakiri, që apë për skuadrën bëj bëj. Jo, jo, ja, ke 10 pikë, shpejt e shpejt. Shta hanga këta? Duhet të ngjyesh të një nga salcat, ajo është më djekësja. Ato 50 pikët pezull, po i mbaj unë pra. Po mirë mi. Po pëse ti lejmë kotë? Ha, po adëm, që s'pëm bëni? Ti hapi kanë? Unë menuatin që ka mirë, amë regullë. E mirë, e mirë, shumë. Provoj, provoj ta më. Shumë e mirë. A e se me shpenë që dhe ingin. Të bëhët mirë. Bravo. Quajt, okej. Eci me Anitën, me pyetjen Anitës. Mos do më dikë më vonë, se së më doqë. Atërë, Anita. Ti dhe Lola, jeni nusë në familje në Aradinaj. Dy motra. Mre pak zërin. Kujtova se isha me mask. Rriti volumin e... Po sot, tek Shiko Kush Luan, duam të dim. Diçka më shumë, unë për konkurencën mes kunatave. Me pak fjalë, këdo vjera më shumë. Kjo është me fjalë tjera. Njështë për pikë. Po duhet pëtë vjerën. Po ju e nda ndjen ty. Tani ndaje ose digjo, thot këto. Po unë mendoj që gjithë mund unë. Gjithë mund ty. Bravo! Bravo! Lola! Lola, fal, Lola! Lola, fal, po. Është Anita. Është tjeshtë që a mendoj, jo se si është e vërtit. A unë shpa mendoj. Ka lezet të përgjigje të amam. Unë ju vëndër rrashin pande. Është një rast interesant që me motrën në vetë është edhe kunat në të njëtën kohë. Si është kjo ndjesia të kesh motrën dhe kunat? E ke thjesht motrë, kam përshtypje, se shef do të si kunat. Nuk e shef fare si kunat, ë? Po, zakonisht kur zihemi jemi motra, kur duhemi jemi kunata. Okej. Hajde. Luana, ka vetëm të keq motrën. Nuk i flet do të keq motrës për kunatën. Tashun ti marr ato 50 pikë. S'kem më këpot, thashë themi për kunatën. Okej.
Ezi me? Në keni hedhë qaj ftoht. Nuk është birë? Jo, qaj ftoht, qaj pjeshka. Jo, është ju neve si birë në duket me. është qaj? Ja, ja, është birë, po, birë... është birë qaj. Si që është përshonë... birë që i ka talë gazi. Mos e keni me klering, bërë. Se mos na helmoni. Eci. Imja. Rudina, si është e mundur që në çdo televizion ku ti ke punuar më parë, ka ardhur më pas Sokol Balla? Dhe ti prandaj të është dashur të largohesh. Sot në Shiko Kush Luan, duam të dim nëse ka qenë kjo zgjedhja juaj, apo ka patur arsye të tjera, ndaja me ne ose digju. Jo mos se do digjem unë për Kol Ballën. Ka qenë ti ime, nuk i kënë njëri ju me qef që të të pasoj koli. Po, kuaj nga kamera. Erën e fundit, kam pyet burin, që në dritare, po erdi koli, qa bëndi? Su që unë nuk i ndajmë dritare, se im shoj që tha, e qa tha burin? Me ty për jetë në dritare, tha me koli njo. Kështu që unë do jem vetëm në dritare. Dhe i fund. Zhulita, Zhulita. Se me frikës kjo punë. Po hani fare gjitha të ushime. Ne jemi me dietë. Tani jemi me dietë globale. Ja, ja, më fal. Tani Anita do ai, keni për ta parë. Po, më ndihmë. Kishim çmë me çmë. Atëra, Anita ka për ngrën tani sepse është prehur që Ramusha Radinaj ka 17 vjet. Duhet ti fusim këtu bi. Që të rre. Kyçja. Të rre burrit ti më? Mre me dashni. Sot e Shiko Kush Luan, jemi kurios të dim. Cile ka qenë zënka juaj me madhe, sheri jutë me i madhe, që ke pas në njerë me burin, dhe sa ko ke ndëjnë pa falë? Ka që ta fazane, sa jam unë për zotë, 4 minuta asë rridot. Për qa zhjemi ne? Zhjemi, ku di unë për politikë, për të emisione, për intervista, për kajsë. O ti pa ngërën, do rështë të? Pa, përgjigjet e dhe. Tani kjo shkon me burin, o dhe, që shkjo pun? Që ta pitet për burin, bëjnë i pitet tjetër. Nena duhet një zëng e fundit, për shumë, për qa ka qenë? Një zëng personale, jo për politik. Se zëngat për politik nuk e mbaj në atin ti, me burin. Po, se di, nuk zhjemi, po ku takohemi në rrallë? Ne takohemi vetëm kur është mirë. Jo, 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 se talem të ashtë me shaka pak, po... Për qa jemi zëmë, po nuk e di se do me thënë... Po do hash pak. Po do hash pak, do hash pak. Do hash pak të njësë. Hajde, hani. Se zota të regosh, qik do hash. Ja provo këtës është më ndjekëtja. Unë haj qa du... Po, unë... Gjushën nga Suarega, nga Raubecia, ne jemi ne. Qa të hajt? Cilën e do t'i zgjidhe? Kjo më më përqeu, kështu që mos e ha. Kjo më thano shumë djekë se ha këtë se nuk e ti qa është. Që nga në këtofë? Unë me masë gjithë emisionin, tani po ha, ta marë këtu tani është fundirë. Unë në restorant të hiqet masë ka, kështu që. Nuk të venë gjobë për zotin. Djekë se Anita? Jo, ju vazhdojnë të ne po ham darë. Po, vazhdojnë ju së ne. Jo, shumë, nuk të nga të rëmë. Kemi dhe një pyetje për Rudinën, dhe një pyetje. Pasaj të ju lem të qeta. Pa në të keshen me pun të qita pyetje po? Shpresoj që kejë fundit mos të jetë. O, Rudinë, edhe partneri jotë është gazetar dhe moderatori një orë. Ja, prapë e punë. Në cili me ndonë se ka bërë emisione më të mira, ti apo Dritani? Dhe a ka konkurencë të fort në qiftin tuaj? Ndaje me ne në Shiko Kush Luan ose digju? Emisionet më të mira, bëjon. Por, njështë të qëjë më shumë dritanen, kjo është probleme. Kështu që unë e kam bletë mëndje në këtë vënd, pëlqejnë burat që bëjnë politikë, jo gratë. Ashtu me ndonë ti, ha? Pëlqejnë, do më ndonë publiku, duar tërket më fort burat që bëjnë politikë. Pëlqejnë burat që bëjnë politikë, a i e di, thonë. Po pse, a ka një arsye? Thonë që a i e di, e di, a i thonë. Ka jemi një mentalitet që i besojnë më shumë burave, ha? Dhe sa përmua kanë thënë gjithmonë, kush jam son kësaj me, kush jam thotë kësaj, kush jam thotë. Se është këtë mentalitet e ka buar? Êshtë dhe tështuash me të kuptojmë që nuk besohet të femra? Unë besoj për shumë ke Vjosa Osmani. Ku po? Ke Vjosa Osmani. A, tuk... Ke Vjosa Osmani. Nuk e t'i gjuar. Tani që
Tani falë Luana. Një pjesë e njerëzve Flori i besojnë fjalëve, kurse pjesa tjetër i besojnë çashojnë me sy. Prandaj dalloj. Unë nuk kam ardhur për të bërë politika. Kam ardhur për të luajtur, do luaj. Edhe unë dua të luajm, por kjo që më që tha Rudina tani më tungulloi pak. Nëse është e vërtetë e kanë ndjerë kështu gjatë rrugtimit të saj, nuk është bukur. Do ta ndryshojmë ne këtë, do ta ndryshojmë. Do ndryshojmë. Unë vazhdoj të besoj që Rudina i bën shumë të mira, edhe vazhdoj të besoj që Rudina është një gazetare shumë e mirë. S'kam dyzuar asnjëherë, s'kam dyzuar asnjëherë. Rudina Xhunga, Anita Aradinaj. Faleminderit. Doni të hani ende? Ne po turjo. Na duhet skena. Ja, u knasëm me kaca. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit. Ndërkohë që Rudina vazhdon me dos maskën e saj. Sa gjatë je ti, Anita? Nuk jam shumë e gjatë, jo. Shumë e gjatë je. Po jam dhe me tata. Ja, pak më gjatë se unë, sa e gjatë je? Sa jetë ti? Një 73 di që jam. A, që dhe unë do jemi. A, që? Ja, po i hoqëm taka dhe soj do jemi. Mos ti e gjim taka si shkën jemi jesë. Aty, aty. Okej. Tani. Sa për që kështoja, aty, aty, ti thosh një anglezi për shumë, there, there. We are there, there, aty, aty. Dhe me qenë se fole për të huaj, jo nuk e dini që sonde kemi edhe dy të ftuar të huaj. Oh? Po, janë një qift shumë simpatik. Ja, këto që janë në këto moshë të rinë tanë, njojnë shumë mirë, bëjnë nami në TikTok, ka një 15 milion followersa në TikTok. Kanë ardhur për të vizituar Shqiprinë, rastësisht, dhe ne i rëmbyer. Jo, janë duke vizituar Shqiprinë, i pëlqen shumë Shqipëria. I rëmbyem dhe i sollëm në skenën e Shikoku Shluan. Çfarë do bëjnë ata të dy? TikTok. TikTok! I presim në sken me Duart Rukitje, Don't Tame and Cowry. Shpejtë, shpejtë në sken! Mirëmbrëma! Do mësoni Shqipë ju duja për jo? Unë duja flasë vetëm Shqipë, por e keni edhe përkëthuesin në mënyrë që t'ju mundësoj që t'më kuptoni. Ska në vëjtë përkëthesh do fjallë që jam lapazane, shkurt. Si jeni mirë? Are you good? No? Broken. Is broken? Broken. Okay. Do you like Albania? We love Albania. You love Albania? Albania is amazing. Albania is amazing. Can you say të dua Shqipëri? Ti dua Shqipëri. Të dua. Ti dua. Të dua. Ti dua Shqipëri. Bravo. Kaq mjafton se tani unë dua që të më kërceni. We're going to dance. Yes. We're going to dance today. Po, do TikTok. Do kërcejnë, bravo, në TikTok, yes. Dhe do e postojmë, se nuk kam qef kur flasë shumë anglisht në emision shqiptar, se janë gjithë shqiptar ati që në ndjekë dhe duat më kuptojnë korrekt. Pra, do kërcejnë dhe do e vendosin me njerë video në tyre në faqen e tyre në TikTok që ka 20 milion followers, a sa keni, nuk e di sa keni, e shumë të famshëm, do nga bëni të famshëm dhe ne andej në për Europë apo në për Amerikë, dhe do zhidi një nga skuadrat për t'jam suar kërcimin. Ti do zhidesh nga skuadra blu, ti do zhidesh nga skuadra e kuqe. You ready? Okay? Okay, you choose Anita. So you choose from that team and I choose from this. Yes, correct. Anita, Anita. Okay. Ja nisim. Un po ikë se nuk dua të dal. Okay, baby. You choose. Yes. Këto me mask thonë. Bravo. Let's go. Bravo. Bravo. Okay. Bravo. Bravo. Zonë. Ajde gjendje se ti besoj mirë me kërcimet, edhe te Aida je mirë me kërcimet. Ani ajde morë ti. Je, je. Ju kot gjithë kjo gocë re, pa zotin kemi qenë mirë, yll kemi qenë. Tani do kërcim të parët çifti. Sa të bukur që jeni. Janë shumë të bukur, shumë simpatik të dy. Çifti është nga Londra që ta korrigjojmë se nuk kam kaq informacione kisha, por tani më thon që janë nga Londra. Bukur fare. Jeni gati të kërceni? Are you ready? Yes, I'm ready. Dance? I'm ready. Yes, to dance. Okay. Yes. I'm ready. Skin up for you. You ready? You ready? You ready? You're gonna kill you ready? Him. Yeah, you're gonna kill him. let's go slow first. All right. Let's teach them. No. We're gonna go fast. No move fast. Të parët janë këta të dy, pastaj juve. Vetëm i shikoni. Aida, të parët kërcejnë të dy, pastaj jeni juve. Okay? Dalë që më në qëndër apo? Eci, muzikë. Thank you.
mund të vet Verane, u shkën nga emisioni Shiko kush luan kjo muzika. E kanë për të dedikuar për ne. Je gati? Kush nga ju e bën më mirë merr pikët për skuadrën, ë? Jo. Ai gjend, gjend. Okej. Maksimum gjend. Ai s'ka kokë dosh. Edhe po se majtë mend, fol ti lëvizje tatë. Nuk do shpërohemi ne. Ato tujat, ato tujat. Jeni gati? Yes, we're ready. Eci muzikë. Ju më të shoj ju gjend. Gjenti e qau. Lepri, lepri, lepri. Lepri, qaj nga lotët. Okej, do e përvoj Gjoda dhe Flori. Ishe shumë mirë, ishe shumë mirë. Gjoda dhe Flori, again. Do e përvoj dhe njerë. Yes. You can do it? Edhe unë. Let's go. Let's hope we're getting closer. Do e shumë dhe këto ndërko? Do e shumë. Pa, tjetë që do e shumë, se nuk e memorizuam ka i shpejt. Teach us. Të trene. Are you doing it too? Si, yes. Teach us. Po. We're gonna do it slow. Okay, slow. Slow. Okay. Slow. It's him. Slow. Music. Okay. It's the queen, y'all. Pjesën e fundit. Leprin. Only the last part, yes. Okay. Edhe njerë muzik. The fish one. Edhe njerë muzik, memorizoni këtë. It's the queen, y'all. Again. Qava, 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 qava. Qava. Kushe meriton pikët? No one. Vendos në ju. No one deserves the points. Thank you. It's hard, I both did this good. Se të apuni dhe, ju të dy vetëm këtë revizion qëjmë kushe po më mirë. Let's see, let's see, yeah, together. Nuri dhe gjëta. A ju bësë më ka epilepsi? Again? Yes? So it's in the hips. It's in the hips. Back. Back. She's a boy. Gjoda, si më po shëndrojët nga larvë në flutur. Kanë të fiton pikët në në më. Më duhet të më vendos një pikët. Watch me, watch me. Skuadra blu apo skuadra e kuqe? Ja, ja, ja. Da, I think... E jam përsi se kjo. I think, ja, da. A shëtë të pikë, skuadra blu! Ja, vëndë, shumë. E vendosi qifti. E vendosi qifti. Njerdi kesh për Gjodën, tajnë të rritët. 50 pikë, skuadra blu. Sa pikë i morëm ne? 50. 50 pojti. You are the one qifti. Thank you. Ne morëm një viz për Angli. Thank you. Thank you. Bravo. Për njëra në këzime. Ndërko video do e posoni në rritin tuaj TikTok, edhe do e shkruani Shiko kush luan challenge, që gjithë të tjerët të bëjnë të njëjtën lëvizjen si ne këtë gjën kështu, edhe të na bëjnë tag, okej? Everyone has to do this challenge. Yes, everyone. Thank you. Faleminderit shumë. Thank you. Faleminderit shumë. Thank you. Thank you. Do e mbyllim këtë pjesë tani? Kush do na këndoj? Kush ka ngel pa kënduar? Gjoda. Jo, unë zdi me këtu, unë zdi me këtu, unë zdi me këtu. Pa ma këtë e qaj. E pen nga u legend, qëtësore. Ja, e pash, e pash nga zëtilla. E pesi e bone herën e parë. Ha? Herën e parë e bone që ku potilin nga gjatë. E pash dhe qifë shumë interesant, shumë të kënqë. Gen Fatali, i ke munguar që kësikenave muzikore shqiptare, do rikëthem disa nga jetë aty tu që kanë miliona klikime. Kur dhe jetë projekti jytë, Jeri? Nuk e di sakt, po jëmë të punu në të ashtë. Jëtë duke punuar. Pandemija i ka zbutur pak situatat me këngët. Gjana personale, jëmë marrë me biznise, me gjana, nuk kom pasur ko, po jëmë të punu në stop. Dakord, kemi pasur kërkesat mëdha që do të kemi në Shiko kush luan ty, dhe me qënë se kemi pasur kërkesat të mëdha, do i rezervojmë publikut një paintball fuqishëm pas pak. Nësë më thuj.
Të them, tani na këndon. Tani na këndon Gent Fatale dhe mbyllim kështu këtë pjesë. Por të rikthyer tek dy pjesët më zjarr se asnjëherë. Pikët ju a them pas pak, qëndroni aty se ju e dini. Shikoj kush luan nga surpriza. Pjesë, kështu që dua të di shpejt e shpejt pikët në këtë pjesë të sa të është kjo pjesa? Na harru. E kemi humbur sensin, në? Kemi shumë humbur këtu. E treta, e? A është e treta? është e katërta. A, nuk e më darisa të që kom humbur. Vetëm këto në... Aty jo korekt atër. Më thoni pikët në këtë pjesë të katërt, se do të një gjë interesante tani. Skuadra Blu do të ketë dy herë shansin për të fituar. Neve të zero, s'ka problem. Skuadra e kuqe, 260 pik. Skuadra Blu thua ti. 290 pik. Po pse s'kërceni me koza sukur, si jeni balerina? Po si mund kërcejnë para padrejtësive? Se kuptoj fare. Këto balerina të mia, sikur se janë balerina, më duhet të mos i rrin. Kërcim me mirë, dakor, dakor. Mirë. Çfarë do ndodhi tani? Do marrë një gata. A ishim tek TikToku? A ishim tek çiftet? Po, ishim te lepri. Do ikim nga lepri? Do shkojmë tek te plumat, thotë Erisa. Po, në fakt plumat, se janë një çiftëri i cili po diskutohet shumë. Gocën e kam këtu në sken, më ka ndëruar prezencën e saj, do na ndëroj tani me prezencën e ti edhe bashkëshorti i saj, mund ta them kështu apo jeni martuar ende? Jo, jena martuar, vetë shumë interesant bëm janë me thonë bashkëshorti. Jeni martuar, ë? Edhe trashëgime. Aida Doci, Vena Seçeli, shpejt shpejt të bashkë përgjigje. Falenderoj shumë. Ju jeni kombinuar me blu të dy. Hajde të shohim atje. Okej. Ku do doni? Si do doni? Okej. Naser mirëserdhë. Mirëserdhë. Është si një formë surprize kjo për Aidën, por edhe për spektaklin ton se s'e kemi pas ndonjëherë. Falenderoj për. Ti përveç se menaxheri i Aidës, je edhe producent, je edhe aktor. Tash vish menaxheri i Aidës nuk jam. Si më menaxheri i Aidës? Tani je bashkëshorti i saj. Bashkëshorti i Aidës. Janë ngatruar pak punë tani që je bë bashkëshort, si më thënë, shep pak gjërat më afër zemrës. Mendoj që ju. Jo, është një soj. Është një soj. Puna është korrekte. Ama menaxher do vazhdoj tjetë, se kush do më menaxhoj mu. No, ty s'mund të menaxhojsh vetë. Po, normal. Do mbyllim sytë shkat, e bukura. Se do rrim tek TikToku, dhe tek to sfidat e TikToku që na është bërë kaq famous, kaq famshëm, ka ca sfida për çifte, që na duhet me sy mbyllur, tek sa pyesim, të tregoni me gisht njëri tjetrin. Fifi, eja shpejt e shpejt. Hajde Fifi, se Fifi na njërë. E keni të këtuar lojë, në? Do të regoni me gishtë të njëri tjetëri. Okej. Dakor. Hajde zbaf. Naser. A i, tajni goti. Goti. Musë ke kallë zuci na i sanë për një vëtë dhe, se ti na një amati. Unë një. Unë një mirë. Cili e mori hapin i pari? Normal që kë. Pesë qënë pikë. 500 pik! Cili ka thënë i pari të dua? Garon, nëse i rispedis, të mojnë menë, sigurisht. Veç ba me gisht, ajit. Cili nga ju është më shumë gjeloz? Cili nga ju bën ligjin në shtëpi? Bravo! Cili nervozohet më shpesh? Cili thot i pari më fal? One gjith. Cili mban më shumë sekrete? Po, qysh po menon?
Sekrete, kush më shef ma shumë? Për njëni tjetërit. Sa mirë që tjetrit. Nuk e patë kush e qonë gishtin ku. Po, s'ku di, adë nëse menoj që është nërë naj... Po e këm pranu, po tjetërën. A, ke pranu, a, oke. Dë më bënë të pas kësë sekrete, a, s'ku desha. Po, e këm pranu. A, oke, hajë. Cili e dë ma shumë tjetërin? Normal që kë... Nashta o në, s'ku di. Nashta. Cili gatua në shtëpe? O në gjëtë kë ka nehe. Cili fiton ma shumë para? Aida. Unë e u përgjigja, është më falje. Cili shpënzon ma shumë? Të gjithë njëjë të jena ola rrëshe ku ma i bojnë. Cili është ma i bukur? Pa one, one, qështë. A si kishita? Cili e haron gjithmonë datën e përvjetorit tuaj? One, one, one. Në kësë... Kë mirë gjë... Unë me do të ajmë skandal, unë arroj edhe ditë lindjen tem ka njerë. Ke mërën si shumë do të amadim. Cili ka mardo një më të mirë me vjehërin? Me vjehërin. O, une, une, une. Valla të dëtë e kjena njajtë. Tasha, onë atë. A, onë atë. Së përdi që unë që shdoni, po njajtë jena shumë raportet e mira. Më nuk e kom bone, këtë pytje e kanë bukta. A kena bo me fol me goja, bo me gishtë. Me gishtë, a e keni bo, me gishtë. Me gishtë, a mështë dhëtë në tonë majzanë. Ka që mund të flisni, se me gishtë a është aty në TikTok, se... E... Këtu mund të thoni unë, ose a i, ose... Këtë pytje se kom bone, kështë që cili puth ma mirë. Kuku. One. Cili u tregu ma i sinqert? One, one. Cili e kaftu tjetërin për herë të parë në darkë? One. Une. Cili nga ju nga cmojnë ma te për në rjetët sociale? Une. Cili nga cmojnë ma shumë në rjetët sociale? Ty a idën? Mu, mu. Jo, së është të vërtit. Së është të vërtit. Hajt, po... Sa është të vërtejt më rejë, normal që mu... Ose kuptova dhe në vishë ta shone. Ose kuptova vishë ta shone. Cili nga të smohët ma shumë nga ju në rjetët sociale, a ona të ashtë garantë të dëve në shkrujnë, po në ashtë apim shef me sonë në të se shonë. Qel një sytë se u kry? A kry? Për rjetët sociale, se në Instagramin a i dësë në këtë për cilë, e nuk du me di qa shkrujnë, adin? Për dhe të në qa shkrujnë, atë nuk është... Hecë se për cilë ti. Për cilë i ka njerë. Mirë, Luana në tjullë dhe Luana, po, marëj. Sa pik? Sa dush me ljarë, nuk mërzit e një. 18 pytje, si kur nga një pytje, 18 pytje. Nga 10 janë në kohë. O sa zhjeni ma staj svide? Jo, më shfarë. Se mos bojë mollë shërri, se ne duham vetëm të dashurohen njërës. Jo, jo, jo. Qa janë në planet e afer ta të qiftit tuaj? A e ka ndryshuar a i ta mbjemrin? Jo. Unë jo. Dhe që kom shtu edhe mbjemrin e këtë. E ke shtuar. Po për që, pëse mos mbaj mbjemrin e në nësneve? Pëse mos me moj, po dikush vendos, mi andryshu këtë mbjemrin, por mos është për nësi, këmë thonë mos e ndryshu, se së mbjemrin. Në planet e afërta, qëfar ka? Planet e afërta, punë. Punë? Në një frytë dashurie? E kësmet. Kësmet, kur të kryna punë. Ok, super. Ato nuk e kam me orë ose kur të kry punën, e kur dhe që të vjenë, është mirë se orë, nuk e kam atë pjesë tjetës me planë. Ok, bukur fare. Valim dhejtë nëse që ishe me ne. A i dhe në do vazhdojmë të mbajnë. Valim dhejtë shumë. Valim dhejtë shumë. A i dhe, do vitë dhe unë të këvëndë ytë. Ok. Do të marë vëndin për 2 minuta. Ok. E di pse? Po. Kam një gjë interesante me këtë qunin këtu që e kam shumë shok. Opa. Po si jemi burrë? A jemi mirë. Pa jemi mirë, a si e. S'ponalojmë punë të asimdojnë me pick-up. S'ponalojmë prokupimet e nga rkesat mu taku. Me gjitha të do e pim një kafe këtë ditë që je në Tiranë, që ka atë për Shikoku Shlua, no? Yes. Se ti e shumë super artist dhe unë sfidën tënde, duke qenë se të kam pasur disa herë në emisionin Shikoku Shlua, dhe kemi bërë shumë gjëra interesante. Këtë herë, dua të nxjerr në patë artistlikun që ti ke në brendi. Ti e kanë të autor, shkruan vetë, bën vijat melodike vetë, bën muzikën vetë. Kështu që... How can I help you? Can you make me a song, please, for Shikoku Shluan? Këtu e ke të shkruash tekstin, me mëndimet të ndë mund të realizosh vijen melodike dhe në fund të emisionit, që do të thotë për një... 2 orë. 5 orë në gjysë. Ke vetëm 30 minuta ko,
Ta i dosh, një këngë dedikuar Shikoku Shluan. Mund tjetë kolona zanore e këti projekti. Do më thënë gjatë lojës këtu, gjatë emisionit, unë do të kemi një detyrë ekstra. Kur shkruan tekst e këngë është i si e ke të duhet qëtësi? Jo, shpikrisht kjo. Do më thënë duhet jenë një diku ku absolutisht nuk pritet që të shkruet një tekst, dhe aty dhe. Të motivojmë ne që të shkruan që tekst, apo janë? Jam në element, do më thënë. Jenë gjëndje. Bukur fare. Gencaliu, fokusohu, sepse pas pak do vite këti. Faleminderit shumë. Mos më duaj që prapë të kërcejmë. O, bra. E mora pesë. Të kërcejmë. Kanë të autori jo. Jëmë shumë kurios që është objekti. Ju lutem, juj, në mes një skenës. Do vendosim një mund tani në kokë. Në ka maruria të hamë. Që është muzikë? Mua bet. Këtë që janë i këto, që është kjo? Rënë ma malet. Shpejt e shpejt. E mbajmë si dua mollu. Muzikë! Ska gjë, më duke se jeni lodhur, ha? Jo, më jo, po shumë kështirë me me këqime më. Luigino i ka mollët mbrek, ne kemi me kapinës. Si mund kërcemi. E vërtet, hej që mollën. E fusim gjithë. E mbajme mollat të duaj. E ha mollën. Në kërcem. Si për barda, dhe jo, nuk do kërcem. Do vendosimi në resht që jeni në përbanko, që do pëmjëloj tjetër. Ajti në përbanko, në përbanko, futu në përbanko. Ju vendos lërat moment. Këtu ku jeni, ju më të mjë në përbanko. O genë se mora nga svita, vetë dhe svitën, vetë dhe shajtë e luaj. Ja, këshu pojmë në qëmë. Po mirë, mirë, jemi në regullë, se ka me nudi shka të mirë. Ti me ndonë dërko, do bëjmë freestyle. Freestyle? Si do e bëjmë freestyle? Se po më qyrë mu. O genë, vetëm ti mu su qaj, e kuptoj kur mund të reagoj Arman Duka që do të ohu, do bëjmë freestyle. Po ti që po ohu, rëper, këtë se kuptoj. Freestyle. Ne, vetë si produksion, ju do duhet të startoj genti i pari, Duka do duhet të mbarosh fjalin, s'ka nëvojt këndosh, ti është duhet të ndërtosh fjalin me të njëtën rim. Flori treti dhe këshu deri në fund tek Engji, njësoj edhe për ju. Cila nga skuadrat nuk e rimon, humbet pikën. Fjala është shkund. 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 E ta shundura me... Ti duhet me shkund. Shkund. Armandi duhet gjithë një fjallë tjetër me rim. Shkund. Veç shkund edhe me gjithë fjallë me rinmusa, apo me mbo një fjallë që ka fjallë me shkund. Me fjallë bën një fjallë, një fjallë, një fjallë. Fjallë më mirë, fjallë. A cili ka një fjallë i të rinmu, me duhet. Gjithë ka një fjallë, a ka një fjallë. Gjithë. Unë jëmë të Luana me mollë kokë, po e shkund. Me tundë. Me tundë, me tundë. A vazhdo muzika? Vazhdo muzika, nuk në lojtë. Këtu në afiton e. Jo, jo. A, a, ritmi. A, a. Këtë fatali tha fjallën shkund. Pasaj vazhdo në Armandi me fjallën tundë. I ka një dit në Vlorë në fshatin Lakatun. Ishte rrugë vjetër dhe makina u mund. Uhum! Ka kje edhe më shkurt në nda. Edhe më shkurt. Makina u tundë edhe u lukundë. Edhe u? Ike mafë. Lukundë, akorë. Pasaj? Këtu në Shiko ku shluan, asë kur s'ka me na mundë. Bravo! Gjue, bravo! Bravo, Engji! Bravo, pesjani gjithën. Shumë bukur, e që me fjallën tuaj. Fjalla juaj është... Rasë. Ha? Ras, më jebi ras. A, dros. Me ras. Jo, jo, me ras, ras. Ras, ras me zë, anë është. Një një kuar. Ras, dhe që është tja. Imi gasë, ma. Na, ishte një herë. Ka fillu muzika, ty vëtë presim. Jemi të Luana, jo ka qef, na e ras. Po, për rima? Jo, me ras, mirë është taj. Jemi të Luana, kam qef, na ras.
thatë që Luana na do më uras, por na jem të knaq në kush Luan, prandaj na jemi të Luana sonde. Një fjallë që rimon me ras, po e thak. E tha pra, e tha një fjallë që rimon me ras. E si ma Aida? Ras. Aida? Gjesa të duan. Jem të Luana në kanton me ras dhe të plas. Hasmi dhe të plas, a që kunde shtarë dhe të plas. Po su të kura jo. Go, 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 sondet e Luana, skuadra e kuqe, plas. Neve juve humë sa vdo ju fusim në thos. Bravo! Bravo! Një gjysore, s'ka gjë. Anita! Anita ti e mirë me freestyle. Mirë të rinuaj me ras, mirë të rinuaj me ras. Ose plas. Skuadra e kuqe dënë me plas, humë si do t'i fusim në thos, plas. Sjena as të flasë, sjena as të rasë, pjesht do ju të rapim juve me të rasë. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Gëndë! Vishpak, vishpak, vishpak. Jemi të Luana dhe kërkush nuk po në rasë, për do t'i rëmbejmë të gjitha pike, t'a kalojmë dhe këtë fazë. Bravo! Ullu muzikën, që unë nuk do bëjë rrët. Jo, është molla dytë që po hajë. A në të sa u vonun, molla dytë. Po nësë kemi vajtë të jashumë. Pikët! Regjia vendos, nuk është na unë. I është e drita. Për skuadrën e kuqe. Falemderit, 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 falemderit. Se ka në vajtë. Që e kemi tani? Së kanë e dytë. Okej, pozionojme për mëndë shpetë shpetë. Ras, plas. Ras, plas, gaz, mas. Plas, mas. Plas, mas. Dhe e kishim dhe më të vështirë. Se me ras, plas. E ka shumë fjallë, në të e zjoda. Kurse me mund, tund, ka shumë pak. Mund, tund, skund, mund. Ka, ka, janë të dua fjallë që të shumë. Shrund, ras, kishte shumë pak. Mirë. Nuk i gjenim dot. Tani, paintball, do hash mollën, do marrësh mollën njerë. Apo do luajmë? Do luajmë. Do luajmë. Bukur fare, dhe paintball nga Gent Patani, shpetë, shpetë, s'ken. Gjota, një bështë i pyetjet. Pa pjetër. Bukur fare, shpetë, shpetë kartonin të këgjota. Me pyetje fatale. Me pyetje fatale, dhe t'je paintball fatale nga i që nuk harrohet letë dhe bën shumë klikime vërdalë. Okej, i prezentojmë. Kush janë të vendosur në tabelë dhe pasaj fillojmë me pyetje. Pa tjetër. Eci. Po e fillojmë nga sipër. Rozafa... Kush është kjo goca? E diti Gjoda? Rozafa. Shti gocë. Nuk e di fare kush është kjo? Jo, nuk e di. Êshtë dashra e Gent Fatalit. E po shumë mirë që e makem vizhjën e shetë. Se tja. Urime. Eci. Shaolin Gang, Kapital Ti... Quni, quni! Ledri Vula, Skerdi, Era i Strefi, Samanta Caravello, Mozik, Loredana, Gjiko, Don Gjoni, Finem. Pyetja një. Okej, vështë një sekund një pyetje, tashtë nëse ure nuk du me gjuj dikën, qysh qa bëjt gjuj najra? Jo, jo, thjesht humbet pikët. Thjesht humbet pikët. A humbet, sa pikë i hupi për shambull? Nuk merë pikët që kene loj. Nuk marë pikët që do i kësha marë? Pa, pa. Me konë pimë bashkëpunim. Okej. Në trego të vërtetën mes Loredanës dhe Rozafos, a është e vërtet që ti dhe Mozik jeni bacanak? Pra, janë apo nuk janë motra? Trego dhe qëllo? Trego dhe qëllo, ta shë qa? E, nëse nuk qëllo, në të rinë më bërë. Unë jam në regull. Edhe unë në regull jam. Po, më bërë në pikë. Vendos mikrofonin, Flori. Në trego të vërtetën mes Loredanës dhe Rozafës. A është e vërtet që ti dhe Mozik jeni bacanak? Pra janë apo nuk janë motra? Trego dhe qëllo. Trego dhe qëllo. Ose qëllo dhe pasaj trego. Kjo është ideja, për t'i kjo. Duhet me pyt këtë personin që kom e qëllu tash.
Kamera, bën kamera ka unë. Par, gjujt, si mëre. Para, atje të kuqa. Rozov, logaritë që gjujta me shigjet, do më thunë në zemër. Atëherë, lartë e poshtë flitet se ti dhe Rozava tashmë jeni celebruar në fshetësi. Sa i vërtet është ky lajm që kemi mësuar, nëse jo, të pak të ndhuroj një puthje në foton në tabel. Nëse jo një puthje? Po. Okej, okay, celebrimi bjen martes, fejes? Po, celebrimi është ajo, në bashki. Ajo kërërzu. Okej, okay, jo, nuk jemi celebru. Kështu që do ta puthu. Allah, kujtës gjamat, kujtës gjamat. Me cilin prej personazheve publik në tabel ke bashkëpunimin më të mirë? Zgjidh. Okej. Me gjithë që janë këtu e kam të mirë, e kam edhe me Kapital Tim, respekt për babën e Kapital Tis, e kam... Tjetër kushet që që kam bashkëpunim, e kam edhe... po, unë mendoj që ma sukses ka pas, do më thonë, me Samantha. Shumë mirë. Samantha, sërë që bëtë gjujë. Personazhet e publik në tabele meriton të quhet hitmaker. Hitmaker, pra bërës i hiteve. Bërës i hiteve. Hit bërës. Do më thonë... Ose që i bë kongët shif, nona. Shif, këtu nashta keni gabun me shkru në pytjën, do më thonë keni mujtë me bo kush është ma hitmakeri shtu. Po mirë, edhe ashtu e lëmë. Okej, do më thonë si pas fakteve. E lëmë, mëja, më ashtu. Me cilin prej personazheve publik në tabel nuk flet me gojë dhe pse? Nuk flas me gojë... Hajtu i me dëngjonin se se një alo. Jo, jo, me krejt këta unë e kom super mirë. Do me thonë, me erën në këna pas një periudhë që nuk këna folë, po prapë këna vazhdu me, do me thonë, këna regullu raportet. Flet me gjithë. Po... nuk, do më thonë, kur thëmë, tash kur e gjuj qatë person, nuk është që nuk flasë me të pse kemi diçka keq, pos... Thjesht ako në rrafë. Thjesht nuk folëm. E kuptoj. Në kupton? Po, e kuptoj. A kupton edhe publiku? E kupton edhe publiku. Me cilën nga personajët publik në tabel, me ndonë se do kishe një super trio bashkëpunim. Super trio bashkëpunim? Po. Pra, duhet fush dy emra. A, okej, duhet qëlloj dy. Një e vetë. Po t'ishte trio, një e vetë, duhet dhe dy tjerë. Edhe dy tjerë duhet super bashkëpunim, okej. Pret, një sekundë. Super. Mish pak të menej... Super, super bashkëpunim. Nëzito pa gjendë se ftofën pikët. Super trio bashkëpunim. Pa, pa, pa. Sa pikë mori? Sa i morë 70 pikë, i rëmbeve. Mora, i rëmbeve. I rëmbeve 70 pikën patatit. Okej. Dërko, më gari se pak pikët, që unë duhet ndalëm pak tek... Si të duke kjo emisioni? Shumë i bugur. Të përqen? Që nga me i bugur këtu se sa në ka. Me vërte, asë sa komplimentë. Të thënë nga ty? Shumë i bugur stadion. Në ndarën të piti Lushja, më përqen kjo emri, këshu e thret gocën apo jo? Alanën. Alanë dhe pas piti Lushja. Libri, më thanë, që është shkruar gjatë karantinës. Në djetarë. Në djetarë, është shkruar i gjithë libri. Por i e frëmzuar nga periuda nga kjo viti pandemik? Po. Gjithë kohë e karantinës, më bëri të mendoj për një bot tjetër, ku ne do jemi mbasi koronat maroj dhe të eshim maskat, dhe gjitha bisetet e mija me Alanën i bëra liber. Para se ta botoja, i thashtë të lutëm letëzoje,
E lexoi dhe tha, ma ishte, ma ishte, mos më tërfro, mos më tërfro. Po shumë, cila është pyetja më e sikletshme që t'ka bërë dhe që ti e ke në libër? Pyetja më e sikletshme në libër? Përveç se më kanë thënë që t'ka bërë t'alesh cigaren. Dhe kjo është i duartë të kitë je e madhe. Një arritje e madhe. Por të gjithë ata që lënë cigaren, lënë cigaren edhe lënë edhe shumë gjëra tjera. Të ka bërë një pyetje për shumë, a jeti VIP, qëfar du të VIP? Po, dhe më gjithë të papër gatitur. Më tha, a jeti mami VIP? Pse i thash? Po sepse VIP tha... Nuk e ti tha, Vipi janë ata me TikTok, tha, ti s'ke TikTok fare. Që e konzupton Alana, që Vipi është TikTok-u. Dhe të më hapi TikTok të me. Oke, unë duam se gjithmonë kur kam një print të tjilë që i dedikon, do është ta këngë, si në këtë ras një liber, dua një dedikim që të mbetët si kujtim. Edhe Alana kur të rritët ta shoj, që atër ndo është ta e kupton më mirë, që do i thoi e ti sonte? Një këshilë. Nga Nuk dëgjohem shumë mjerë. Për Alanën edhe gjithë pitilushët, të cilë do marim e dorë këtë tregimet e pitilushëve, nga shiko kush Luan të Kluana, do i them që Luani edhe kënaqëni, sepse nuk është gjithë jetë amësime, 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 dhe unë lodhët, kështu që e meritoni të pushoni pak, ju ka lënë të rëndë. Bravo! Tani, unë mund të maj libri. O, kështë libri. A është për mua, apo jo? O, kështë libri për mua. Shto duhet të Luana Libri. Do bëjë dhe një ditë një pitilushe. Do bëjë dhe një pitilushe një ditë. Se ka është për fëmija 6+. Jepja gjodës është për 6+. A kështë që përkëm do të jepja këtë të vëmjët. Po është vetëm për vajzat apo jo? Jo, është për vajzat. është vetëm për qunat. Jo, është për vajzat dhe për djemë. Ja, këshu i mërë një pikët u, ja. Këshu i mërë një pikët, ma e të të. Mere, mere. Jo, jo. Mere, mere. E shëf, në knaqë, ja. Kallësh me kalamajtë një zonë. Do të ajap. Do të ajap, po më premtoj që do ma ajap është dhe një. Po ti ke dhe fëmi, Gjoda, po jo. Me desha për vete. Që fajn ka pun që ti e fajn vetë batutën. E shë, je fantastik. Do të ajap, sepse Rudita do mësili një tjetër mua. Dhe unë kam edhe i qiko dërsa ta bëj një pitilushet lezeqme. Falim dhejtë shumë. Tani u afrova këtu ju për ty. Po, pa të që lidhe keme mu. Se të ashtimi, që se unë dalim të fëmi, dhe unë dalim pak të kapitali. Si ka qenë kapitali si fëmi? I lastuar se është fëmi i vetëm, ja keni plëcuar gjitha. Ka qenë, si ka qenë, më tërgoj që këmëri. Nuk ka qenë i lastuar, po ka qenë shumë interesuar për gjitha të gjërat. Në dhe një loj që ja kemi pru e ka detajzu minere, ka ndaj, ka paj, ka hapi, kësi, ushtë, si. Ka qenë shumë kurioz përse cilin gjo me e ditë. A doje ti, kura ishte i vogël që të ishte një njëri njohër, një VIP, si që thot Alana e Rudinës? Se kom e ndu për fëmina, ashtu, po thjesht e kom dash si fëmi, se edhe si fëmi ka qenë shumë i bukur, i kom, se di, nështë edhe kini foto. Ka shdojnë ti shumë i bukur? Ylë! Ju duke që ka qenë shumë i bukur. Ka qenë shumë i mirë, dhe më tonë edhe që është e rëndësishme taj që jasë një herë nuk ka qenë fëmi që nuk e ka prish asë qefin, asë nejen, asë... Gjdoherë ka qenë shumë i arsyshëm, si ku u abit që më ka njerë, thu... Si është ka si mirë si fëmi, dhe më thonë, nuk ka qenë penges asë njëherë, asë për nejë, asë për njëherë. Pse nuk u bë futbolist, për u bë këngëtar? Është shumë e që dëqme. Ka qenë futbolist dhe ka qenë, ka orë nga Franca, ka qenë kapiteni ekipit U14 atëherë, dhe ka orë drejtë për shdrejtë erë në televizion e zunë venë në dytë në Francë, dhe me të orë në gjithë pasion vetë futbolist, djali pëmbohat futbolist i mirë dhe u knaqa, kur... Pas një 2-3 ditë e tha babën zdu me lujtë më futbol. Qo a jetë më thonë, zdu të me lujtë më futbol? I kishtë të jene që rrëtje, ha? Po du më marrë me muzikët. Qa muzikët, qa din ti për muzikët, ta prit, ta një që prit, po të lëshoj disa, ta të një ti vendosë qa dusht, ta veç unë për tregoj. Sonë të ti si me ndonë, që bëri mirë që zjodhi këtë rrugë? Po tani unë e më bështeta, dëshira ime ka qenë të bëhet futbolist, po nuk e kam, tani jam shumë i lumë tërë me të dhe e më bështeta deri në fund dhe normalisht vje mirë që i djali më bo pjesë e popullit tim që e dojnë një pjesë apo pjesë që e simpatizon ato, që gjithë tjirë, po unë jam krenar me djali tim shumë, besoni që e gjithë tjirë. E përshëndesim shumë trimin. Ta një pytjet vogën, se të këto emisionet, pa e bo një nga smim, nuk e lejmë. Lirisht. A do ti që të gjinë një nusë sa më shpejt kapitalit martohet?
Në fakt e kom si shok, bisedojmë gjithë shka. E kom të manë shok e kom. E ka gjithë nusën apo jo? Dhe anë dhe të rritash e ko e një. I ko a fatë edhe një vit e gjysë. Edhe një vit e gjysë? Edhe një vit e gjysë, i kom thonë, dërën kitë mosh, po ti e ki jetën tone, po dërën kitë mosh, ka thonë nëse veç... Dhe akord. E kalon edhe kitë mosh, edhe një vit e gjysë. Goca, e dëgjuat, edhe një vit e gjysë me keni kapitalin në tregë. Pastaj s'ka më. Iku më. Iku, iku. Faleminderit shumë, faleminderit. Takim që me sportivitet i përjetove dhe pyetjet për Çunin, për Super Çunin. Do përshëndesim dhe fëmijet e të tjerëve këtu, të gjithë fëmijet që përna djekin. Se kjo është një program familjar. Dhe e mbyllim, kush do këndoj? Gjoda. Po nuk dimur, nuk disë me shpirt kisha këtu, po nuk dimur. E forta është që unë them kush do këndoj dhe skenarisë e ime thot këtu Anita Haradinaj. Ua, vetëm të këndu nuk di. Nuk di? Më kanë thënë që ditit këndon shumë mirë. Pse nuk i bën ti një dis live bashkë shortit që këndon shumë bukur në për studio televizive? Ti thua shumë këndoj më mirë se ti. Vi a i da të këndoj, unë bëj lëviz. Hajde bashkë me edhe në po. Lipsing, jo. Kas ditë bëj. Okej, dakor, do e mbyllim me Fifin, e cina nga pret të orkestra dhe ka një super performance këtë herë nga Dua Lipa që nga bën krenar në për bot. Edhe është shqiptare. Edhe e duar dhe përshëndesim fort. Okej, të pjesa e 5, ndaj ose... Prisni, qëndroni aty dhe shifni. Fiti. Don't stop caring.
Ja ku jemi në këtë pjesë të pestë. Si që shini jemi pozicionuar tek ndaje ose pije, është një loj që e kemi luajtur vetëm njerë në këtë sezon, pavarësisht e juve ju ka përqyër shumë dhe ne vendosëm të rikëthenim në këto episodet e fundit. Do luajnë vetëm 4 prej antarve të skuadrave. Je gati, Sali? Gjithmonë, kam lindë gati. Ti konsumon alkohol? Po, e kam pas një periud gjatë 10 vite që s'kam konsumu kështu fare. Fare? Ta shumë pandemi, kam fillu ka pak me babën, më ullë, aty më pi, me kështu puna. Si u shionë të pandemija, ndryshë të bënim do një gjë. Pra, kam mujtë me qenë edhe ma keqë. Këtu të alkoholi jemi mirë. Okej. Êshtë pikat genzi. 50 pikë për sinceritetin. 50 pikë për sinceritetin. Tani qëfar ndodhë, do e hedhim dy herë atë shufrën, dhe do duhet që ta bi një herë alkohol dhe një herë një gjë tjetër. Dhe bëjmë mix. Një mix, pra do jetë shtifur. Do jetë alkohol për shumë me tabasko. Alkohol me smoothie. Do na i shpjegojnë pas taj kapitenës. Do i bëni pyetje njëri tjetrit. Në rast se përgjigjeni, keni 30 pikë për skuadër. Në rast se pini alkoholin, keni vetëm 5 pikë. Sa? Vetëm 5. Vetëm 5 pik. Edhe përgjigjën. Apo duja për 10 për mundimin. 10 pik për mundimin. Dakor? Mund të bjen gjëra shumë të shpifura. Kështu që më mirë është përgjigjën. Tani duat të di sa jemi me pik. A bën me i pi, do me thonë, aqë gota sa të bën 30 pik? Jo. Jo, oke. Më zbaj dhe njerë pikët të lutem. Skuadra blu. Dhe të thotë që ne kemi më pak. Arman duka pas ka kaluar të skuadra blu. Po po bëjmë që të një mosh, a? Ka dhe njerë? 300. 380 pik. Mirë, mirë. Skuadra e kuqe. Mirë. Më nësi me ndoni ju që jeni? Mbi këtë. 382.5. Mbi këtë, thua ti. Mbi këtë, se ti jetu i thonë gjithë ata që kanë ma pak të parin. Totalisht, i pasakt. Sepse ju jeni, e kam bërloj, që ti të nga trosh, jeni barazim, keni 380 pike dhe ju. Lanti bateristi që më imitonë. E cëndë hepsë, e cëndë hepsë. E cëndë hepsë, e cëndë hepsë. Ai, it's in the hips, it's in the hips, it's in the hips. It's in the hips. It's in the hips. Që unët muzika, edhe fiksat përna. Dhe bëjmë e pip të fjallën. Tani. Peshka qeni dhe sardelja. Tani s'kam qatë dhe më një thashtë, ati këtë është? Kërceu peshka qeni, fitoj sardelja. Dori me rudinën se ma ka lënë vedhëm rudinën, do plasë gjikë për piti lushën. Flisi për piti lushën, dërko që ne bëjmë gati petëzën. Dhe bësh pyetje me parë Gencit? Po, Genc gati. Në qo se Genci nuk pranon përgjigjet. Genci përgjigjet, Genci përgjigjet. Genci ka lindur gati. Genc, roli juaj në filmin Martesa, ku jeni putur në buz me një mashkull, është komentuar shumë në media. Për ne sot në Shiko Kush Luan, duam të dim emrin e një mashkullit tjetër VIP shqiptar, që do të ri përsërisje një putje në buz në një tjetër rol kinematografik, dhe gjithashtu emrin e vajzës VIP shqiptare, që do doje të luaje një sken erotike. Dhe sa fëmi do doje të kishe... Okej, do me thonë, cili do t'ishte një partner tjetër përveç ati? Që do t'a ri putje po. Pikës pari, e keni një informat gabim, sepse nuk ishte vetëm puthje, dhe me thonë në gojë. Ishte pak më elaboruar. Shumë një bëjë. Që që një atyre në tia. Po më vjenë kështë kështët. Ledri. Ledri Vula. Ledri. Bravo! Vajtë si të kështë dy përgjë. Pritë është edhe një tjetër. Shumë atraktiv. Edhe vajza që kishe një skenë erotika. Du tjetë nga të rëjet shqiptare, apo jo? Vajzë VIP shqiptare. Okej, se ka menu në këtë mënyrë, kur? Dhe për ledrin e kishe menu? Jo, jo, du, Ledina Qelo. Ledina Qelo. Gjithmonë më ka pëqy Ledina Qelo, qysh është duk, më ka pëqy zoni saj, më ka pëqy në skenë, më ka pëqy, do me thonë, si grua. Kur kam qenë unë i vogël edhe kam shiku festivalin. Êshtë do një nga të vajza? Ledina Qelu më ka, do me thonë, isha i dashunum. Kështu që më ka ngell një... Ka ndalu koha për atë? Ha? Ka ndaluar koha? Koha është 18, atë bjako. Sërkjo, ishte festivali playback atë. Ka ndaluar koha në kuptimin që Ledina është gjemë prapë sigur. Ledina, kur isha në festivalin, në fakt, mora pjesë në festival ku ajo ishte moderatore. Dhe ajo s'kishtë në dushu farët. As do bëhet lajmë kjo me Ledrin.
Sonte në shiko kush luan duam ta dim si pas teje gjithmonë. Cila nga vajzat prezantuese të sportit është ajo që ti ke patur synim të bësh si ajo? E ta ndjekësh si shembull dhe emrin e prezantuesës së sportit që sipas teje asaj ajo vet nuk e di pse ndodhet në këtë profesion. Ndaj ose pi. Mirë, tani na lejo të themi emrin e një vajze që ka qenë tek sporti. Edhe s'është më. Po, patjetër. Pra, kush ka qenë i yt? Nuk ka vajzë në Shqipëri që nuk ka menduar të jetë në sport dhe të mos jetë si Marina Vjollca. Yes sir. Për këtë. Yes sir. Po. Faleminderit shumë. Po kush e merr këtë ekstremin tjetër, domethënë? Po mirë, atri po te procesi. Alesis nuk i mbetet atri, kështu që mbeten po te procesi. E po te lehtë më duket. A e kalove lehtë. Lehtë kishte me pas bullshit pyetje në aseret, kurse kish ditë. Çfarë bën lidhje me Nasirin? Po vetëm Lona Isan se artisti jam, këngëtar jam, vetëm Nasir. Po tash unë çikjo pyetje për Ronan. Mos e di më po haj të folim. Shumë vot studi unë kam shkruar. Çfarë tu pe vetë? Jo, shkruaj ti ta ndroj. Ti bëj pyetje, po mos e përmend. Çfarë unë u dash për Nasirin? Hajde mo. Ai levën të pyetja do. Aida, tash më ti dhe menaxheri yt. Nasirin jeni martuar. Po. Ky është fakt. Por asnjëherë saktësisht nuk keni thënë se kur jeni lidhur së bashku. Okej. Okej, ndaj sot në shiko kush luan, duam të na thuash datën, vitin dhe mundësisht dhe orën e saktë kur keni dhënë puthjen e parë dhe i keni premtuar dashurinë njëri tjetrit. Edhe orën. E pse jo milisekundat? Ku e di më rëona? Se mojnë manë. Ti së ti nuk më rëshme ca këtu një orë, ose një datë për më putë. Putë është edhe e këshirë orë. Jo, jo. Jo, okej, që onë e moj me tregu kur jam lidhë me Nasirin. Për shambull, na që 5 vjetë bashkëpunojmë, dhe me thonë... Nasiri e menagjën a i da doqe. Po, keni marrë një pune. Po, edhe gjatë rrugës, do me thonë, nashta kanë shku një 2 vjetë që kena punu, thjesht kena bashkunu, edhe normal, kur rrenë të nkohën me një moshkull, nuk është që kena planifiku kur gjë, thjesht ka linë dashuria gjatë rrugës. Si gjoda me mu për shumë. Po, fix. Ama, në shpak, unë po mbi në ora. Unë po mbi në ora. Unë po mbi në ora. Unë po ora, kur jemi posë. E ja që në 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 nëjë. Data, ora, në që sekundi. E di mujën, kur u konë. Shumë në të torë. Të torë? Po, në të torë. Sa të torë? Të torë, lori, fojë. Tania, e është ditë simbolike që njëri ju e mbanë mëndë. Në shpak. Ditën që lidhët. Viti, Aida. E vitin?
Viti, çfarë është jena në 2015-ën? Jo, në 2020-ën. Nëse se në 2015-ën jam të ufë. Jo, në 2020-ën. Apo më falë të bo. Jo, e kisha mendje që në 2015-ën jam një ufë me Nasirin, se e dinë cilin vitin. Në 2 vjetë bashkëpunim, 2017 do të këtë qërë. Që është në 2017-ën? 2017-ën. Unë nuk i quj këto pikët, nuk ishte e sakt. Po pëse nuk i quj nuk ishte ora, për kërkohet ora sështë. Kushe pa më dorën, tani? Po që e kështë që e kështë rezultatet? Kushe pa më dorën? A i tu kushe pa logik shme me këshyroren edhe më pudh? Dëshysh, i pjanë në sa një qarifikur. Po thuj pak të menë. Po i pjanë që qka i planë. Po thuj mi orë se kush dojë verifikur. Ani hajde kanë të të nëmi. Po të të nëmi. Ani hajde kanë të nëmi. Po atrap se masa po të një gocën. Po të të nëmi. Po genci, po të që po genci. Po fundohen, po i dretë. Po brëmi, se fa. E fa i. A, e gjithë në veshë e fa është tja. Po atë e thash po të që jo. Si të të pëjqere që të që Kryshuaj përgjigja e Aidës, i me pikët e plota. Nuk e tha ora 8, pa i me. A, ti, ti. Nuk do të flia gjumë sotë. A, ti, ti. Pa e bitë. E, ti. Kështë një intervenim fantastik, do më thani, Luana. Kemi ma. Faleminderit, Luana, për intervenimin. Luana, në hajde në jetë dhe neve, kur përgjigjemi. Okej, ajde, shumë e bërë, kështë një shodë pitjen për Gentin. Genti, dikur ke qeni lidhur me një nga fityrat publike, thua i emrin sot ose pije? Shtu është pyetja? Jo. U terrorizova. Ta është të pyetja. Këpëso terrorizova? Unë e më njerë janë isonë me një të cilën. E përri nga vetja. Rajta, rajta, rajta. Do i ja pika i dës. Mosë të të gëtë. Po ka pyetit të zeqme. Jo, kesh, do më dhonë të me lu cila me pi. Asë me zgjellë, së përdojnë. Hajde, hajde, fret, fret, lejë. Hajde, okej. A më shlirove. Vashtë në regullë. Okej. Dikur ke qenë shumë aktiv dhe enë në bashkëpunime me këngëtarët më të dëgjuar në vend, ndryshen nga sot, pasi duket si kur i ke ralluar, por sot në Shiko Kush Luan, duam të na thuash të kamera me dritën e kuqe, emrin e këngëtarit apo këngëtarës shqiptar, që do i bëje një ftesë tani live për bashkëpunim, dhe emrin e këngëtarit apo këngëtarës shqiptare, që nuk do bashkëpunoje kur me të ndaje ose pije. Që nuk emrin e këngëtarit ose këngëtarës, që nuk do bashkëpunoje kur me të. Po, edhe një që do bashkëpunoje. Po, po, e kuptova. Ti mund zgjedhësh të përgjigjesh gjysmën e pyetjes dhe gjysmën e pi. Gjysmën e pi. Edhe të pi, madhe. Alo, kjo si mundësi? Ja, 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 nuk e kështë asë. Ja, gjysmën e pi. Si mundësi? Ja, ja. A le të dozim të ashtë një, këna amë... Gjendi dy emra! Gjendi anë... Gjendi anë... Gjendi anë... Iku, e lajmi se... Jo, jo, të parën normalisht që e kam shumë letë në zhjë. Ku është drita e kuqës e sësim të bo. Okej. Që kjo? Okej, i bëj ftesë, du më thonë, i kom bohë edhe kështu. Okej. Prapë Samantës, se e di që i kishtë dalë një bashkëpunem shumë shumë mirë. Që që e ka dalë. Dhe, kurse këngëtarit që nuk do bëjë kur bashkëpunim e të? Në më dikush mund tjetë. Okej, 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 që, që, prejtë, nuk do ju dëshpëroj, nuk do ju dëshpëroj. Hajde. Këngëtarës që nuk... Apo këngëtarit. Po, këngëtarës që nuk i kësha kërku kur me bashkëpunu, është... A i da dozit. Linda Morina, mësë më thunit tash mështë... O e dita, pasha zotin e dita! Bravo, bravo. E këmë pas këtu. E dita! A kualifikuat si këngëtare. Kështë të menu edhe kështë të thunit, mësë më thunit që nuk kualifikuat si këngëtare. E a quhet? Quhet, quhet, quhet. E vendos në andra kjo, e kështë. E vendos në ju, quhet? Quhet, quhet, quhet. Këngëtare duhet tjetë që të quhet kjo, për një zdi. Po, normal, ajo së këngëtare. A ka këngë një tup të knu? Ne ju quhetë. Apo, jo, teknikisht është këngëtare. Teknikisht është këngëtare. Ok. E quajnë, e quajnë, e quajnë. Dakor, sa jemi me pik, baroj apo jo? 100.000, jo, jo, prit, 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 ish pak. Pite dhe do pi, edhe do pi. Edhe do pi, se këta kanë harru me pi, edhe ne do fitojmë. Jo, po ne në gjithemi pa tjetër me pi. Jo, ti e kalove, ti e kalove. Stina forur e ta shkejtë. Po vjen kjes. Sa vashin nga kjo. Nërko, unë iftojmë i duartë të këti, jo i lutem bashkone e mua në mesë skenës, Agim, Anita, Arman, edhe Rutina. E janë në mesë skenës. Okej, birë me... Birë me... Rutina!
Vërë e gjote sipër. Aha, u lodhë. Birë me? Birë me... Birë. Tabasco. Raki. Me jo, me këshu barbecue. Me raki, raki. Aty e ke, aty e ke. Raki me barbecue. Me barbecue. Me raki kemesh. Jo, jo, me barbecue ishte. Ju nuk shifni mirë, unë shofë shumë. Qëka ma punë me raki, ja po. Ate, doni për të pyrën dhe një gjëtë, ju ofërëm të një gjëtë. Ju ka marrë etja? Ja. Ja, ja, ja. Ja, jemi mirë. Jeni mirë, dakor. Dua të di pikat që jemi në fund të fundit. Jam shumë e lumtur për gjithë ftuarit që pata sonte. I keni dhënë shumë, shumë harmoni, energji këtij emisioni. Harrova këmbën. Harrova ballukën. Skuadra blu ka plot. Kemi pak më pak se ato. 450 pikë. Bravo, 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 bravo. Skuadra e kuqe. 410. Ka një 500. 460 pikë. E zem që fituat, por vendosë rota gjithmonë në fund, kemi një rot në Duka Kuqin, apo se rot gjithve. Në rëndullon, kush të vinë nga skuadra jote? Mi më mirë, po me pikë, kush të vinë nga skuadra jote? Ne dy vajza kemi në skuadrë, dhe unë një lë dy vajzave tona. Të dyja? Rudinës dhe Engjit, po që ta... Okej, po ti? Se ndorën tima është, po që ta zhjenim gjithë... Jo, se më pa se më zhjenim gjithë... Që të zhjenim Anitën. Me që je pak me gjatë... Anitën. Okej, Anita... Dhe Engji. Dhe Engji, shpejtë, shpejtë. Te kërota... Gjenë, të bëmës... E para rrëtullon ajo që ka më shumë pik, Engji, në këtë rast... Engji, vetëm i bi fort, Lali. Më falë. Jutëm. 3, 2, 1... Minus 10. Gjode, mos folë mojë hërtjetë për pikët, se ti e shef së pikët. Se ku e kapim, e kapim të të rezopë. Një është ka gjë, unë një se këshu po e hongre dhe hongre. A e kapim të gorzat. Po e hongre, ne? Të gorzat, të gorzat. Jepi! Bravo! Bravo, bravo! Anita, Anita, Amos! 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 Bravo! Bravo, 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 bravo. Uri muzikën, si ke që thënë Armand, nuk lejoj të umbasim këtë thënë kur janë në misurë fillim. E kanë zronë dhe këta presionin, si shohën nga unë, fytun dhe zorë. Në brigatinë psikologikishtë. Në tharë shumë bukur, Anita, si më thea ty të rota? Unë me dashuria mirë, po dhe me këto... E pra, me dashurinë mirë, po dhe për Shqiprinë e kuqe. E për Shqiprinë e kuqe, po. Shtu që e duruam. I dash, i dash. E duruam kupat. E, falimderit e njerë, Aida, Gjenc Aliu, Agim, falimderit, Anita, falimderit që shmene e sonte, Engji, Gjenc Vatali, Armand Duka, Rudina Gjunga, Gjoda dhe Florin, dashurmish, takimi ju një radhës është të shtunën e arqme, por prit, nuk mbyllet këtë program qëtu. Nuk mbyllet pa kolonën zanore nga Gjenc Aliu, më falni. Bravo! Më falni, se për pak të shë harrova. Gjenc. Ta marrë njërë fletën të shojmë. Po, fletën, do të shojmë se qëfar ke kompozuar, edhe pse humbos, por shpesoj të kesh inspirimin e duar për të nakënduar, Dani. Kjo është për momenti vetëm tekst, apo ka jam dhe një melodit, ja jam dhe një melodit. Po, dhe një melodit. Do dhe të qëshurri pak orkestra? Po, nuk kemi bërë ndoj provë, mund të bëjë dhe a kapele, që a thutin? Oke, si të duash ti? Të gjithë qeshën dhe u gëzuan, u ullin tokë dhe
Njëri pi verë, tjetëri sy, ti kruan, pa dalje një herë, qikon, u shpëlluan. Oh, nice! E kam dhe një strofë, e kam dhe një strofë. Në gollë, duham, gollë, luan. Pas kësaj, kur ma zes, dhe tjetë një soj. O, bo, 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 shikon një herë, kush luan, dhe ti kur më mosë ndro. Oh! Yes? Yes! Yes! Bravo, Genzi! E meritem, ta fitem never! Ja, po e ke letrën, zdo mund t'a lezosh kur. Falim deri shumë, ju e lezoj këtë. Se e kom skrimin e kesh. Më vjeni na tani që mbaroj loja dhe sep du t'pik. Po, jepi 50 dhe prapë pun marë. Po, na e dheni ato 300 pikët. Po, pik, se na pik. Jo që s'ka pik që jo shtonë, por nuk mendoj që kam jaftushën pik për të treguar talentin tëndë. Që që më mirë po e le me kaqë. Falinderit Genzati ju. Falinderit shumë. E mbyllëm shumë. Natë të mirë dashur miq, falinderit edhe njerë që keni qëndruar me ne. Shihemi të shumë në ardhshme.